Mbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të njëjtë në orën 21 në një bisedë të drejtë për drejtë lidhur me zhvillimet e 3 ditëve të fundit, të cilat kanë kulmuar me 2 ngjarje. Me Doreheqjen e Ministrit të Jashtëm zotit Besnik Mustafaj ditën e martë, si dhe me njoftimin zyrtar të Shtëpisë Bardhë në Washington, sipas cilës në datën 10 Qershor Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës George Bush do të vizitojë Shqipërinë. Për të diskutuar mbi këto 2 tema si dhe derivatet e tjera politike të javës, 2 tema kulmore, por që duket se kanë kaluar me një lloj kaosi dhe utimi në shtypin e përditshëm shqiptar, kam të ftuar 4 komentatorë ndër më të njohurit e shtypit shqiptar, duke nisur nga zoti Armand Shkullaku, drejtori i informacionit të televizionit Klan. Mirëmbrëma zoti Shkullaku. Zoti Mero Baze, drejtori i gazetës Tema. Mirëmbrëma zoti Baze. Zoti Mentor Nazarko, editorialist. Mirëmbrëma. Si dhe zoti Andi Bejtja, drejtori i informacionit të televizionit Vizion Plus. Mirëmbrëma zoti Bejtja. Pra, sikur se thash, temat e sotme do fokusohen në Doreheqjen e Ministrit të Jashtëm, në vizitën e Presidentit Amerikan Bush dhe në problemet tjera politike që kanë shënjuar këtë javë. Në të vërtetë, duke nisur që nga e marta, duket se java ka është dominuar nga pikpyetjet për Doreheqjen e Ministrit të Jashtëm. Deklarata e tij ka qenë e thjeshtë, e shkurtër, lakonike, nuk ka pasur më shumë shpjegime, por padyshim që ka pasur mjaft hamendje në shtypin e përditshëm dhe ndërmjet njerëzve që merren me zhbirimin e politikës shqiptare lidhur me Doreheqjen e Mustafajt. Le të ndjekim një material filmik për ta ndjekur edhe një herë vetë se si çka deklaruar të martën Ministri i Jashtëm në konferencën e tij për shtyp kur ka bërë publike largimin nga kabineti i kryeministrit Berisha. Ministri i Punëve të Jashtme Besnik Mustafaj dha në mënyrë të beftë Dorëheqjen nga posti që mbante në kabinetin qeveritar. Në një konferencë urgjente për shtyp, Mustafaj ka habitur të gjithë me deklaratën se i ka paraqitur kryeministrit Berisha Dorëheqjen e parevokueshme. Unë sot i kam paraqitur Dorëheqjen e parevokueshme kryeministrit Berisha. Dua të theksoj me këtë rast se kjo periudhë që kam punuar në drejtimin e Ministrisë Jashtme është eksperienca më e pasur, më e jashtëzakonshme që kam patur në jetën time, është një eksperiencë shumë e çmuar dhe përftoj nga rasti të falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar, më kanë ndihmuar në krijimin e kësaj eksperience. Kryediplomati i dorëhequr ka falenderuar kryeministrin Berisha, trupin diplomatik të akredituar në Tiranë, stafin e ngushtë të bashkëpunëtorëve, duke premtuar se do të vazhdojë të kontribuojë për reformat në vend dhe integrimin e Shqipërisë në strukturat euroatlantike. I pyetur për motivin e dorëheqjes së papritur, Mustafaj tha: Jam i lodhur. Lodhja është një motiv i mjaftueshëm. Faleminderit. Mustafaj deklaroi se do të vendosë në shërbim të qeverisë dhe grupit të tij parlamentar të gjithë eksperiencën e mbledhur në krye të diplomacisë shqiptare, duke nënkuptuar se këtë tutje do të jetë vetëm një deputet i thjeshtë i mazhorancës. E pra ka qenë befasishme në një farë mënyrë befasuese Doreheqja e Besnik Mustafajt, shefit diplomacisë shqiptare, njëkohësisht njërit prej themeluesve dhe antarëve më të vjetër të Partisë Demokratike, por po ashtu dhe një nga njerëzit më të afërt të kryeministit aktual zotit Berisha, që përpara viteve 1990. Pra një Doreheqje e cila ka shumë rrafshe në mënyrë se si mund shihet, por që duket se thelbi i të gjithës është mos kuptimi se përse ka ndodhur. Përse ministri i jashtëm i Shqipërisë ka dhënë Dorëheqje në të njëjtën ditë që presidenti amerikan George Bush ka deklaruar vizitën e tij të pritshme në Shqipëri dhe vetëm rreth 10 ditë përpara se ai të vizitonte Washingtonin për të takuar sekretarin e shtetit të Shtetet Bashkuara të Amerikës Condoleezza Rice. Zoti Baze, cila është sipas jush shkaku real i Dorëheqjes zotit Mustafaj? Padyshim besoj që të katër jemi dakord që fjala lodhje është një mënyrë për të mos thënë atë që shkakun real të Dorëheqjes. Jo, unë besoj edhe fjalën lodhje, pavarësisht se tingëllon si shaka në këtë rast. Ju lutem regjia zërin sallë, po? Kam një lloj prirje për ta besuar edhe fakti që zoti Mustafaj nuk e ka ndjekur dot ritmin e punës së kryeministrit në këtë rast. Dhe mendoj se problemi direkt është në raportet mes Sali Berishës edhe Besnik Mustafajt. Problemi mendoj që është tek fakti që zoti Mustafaj nuk
nuk kam mundur do të ndjek do të ritmin e punës së kabinetit dhe realisht mundet të jetë krijuar një lodhje nga raportet intensive të punës në raport me Berishën natyrisht, nga kërkesat që ai ka pasur ndoshta për diplomacinë, nga fërkimet që mund të ketë pasur me stafin e tij dhe me kryeministrin. Pra gjitha këto e kanë krijuar një klim. Ç'lloj fërkimesh mund të kenë qenë? Të paktën publik nuk ka pasur në një gjë shumë të evidentuar. Po nuk besoj që duhet bërë tragjike, po vërtet janë dy miq të vjetër dhe dy politikanë të vjetër Partisë Demokratike, por janë njerëz me temë të ndryshëm pune. Mendoj që zoti Mustafaj po kaq probleme në raport me ndjekjen e problemeve të politikës së jashtme ka pas. Dhe kur ka qenë sekretari i marrëdhënieve me jashtë në Partinë Demokratike, viskoziteti me të cilën i ndjek punët, natyra e tij prej shkrimtari, e cila në shumicën e rasteve konfondohet me postin e ministrit të jashtëm, natyrisht mund të kenë krijuar vërtet probleme dhe duhet ta besojmë faktin që ai është lodhur nga gjithë ajo histori si ministri i jashtëm. Pra ju i qëndroni më shumë versionit që është thjesht një lodhje dhe nuk ka. Po, pikpyetjet e tjera janë me momentin, për mendimin tim janë me momentin kur e ka dhënë. Do ju pyes më pas për momentin. Zoti Nazarko, jeni dakord ose a jeni dhe ju në të njëjtën linjë analize me zotin Baze që thjesht lodhja ose ritmet e ndryshme të punës midis kryeministrit dhe ministrit të jashtëm kanë qenë shkaku i dorëheqjes? Gjë që ndoshta lodhja është një eufemizëm fakti thënë për një poeti, për një shkrimtar i cili e njeh mirë fjalën. Dhe gjithashtu është edhe një shkëmbim, po të themi gjykoj akuzash ndërmjet miq për të mos për të shmangur thënien e gjitha gjërave publik. Ai ka kondensuar gjithë pakënaqësinë e vet me fjalën lodhje. Kjo mund të jetë vërtet çështje e ritmeve. Për një ministër të jashtëm i cili si të Shqipërisë ju thon një pjesë të mirë të muajit, do në jashtë shtetit, marrë pjesë në seanca maraton ku vendin e Shqipërisë për miratuar ligje të ndryshme. Të jetë në trysni, pra për të qenë i pranishëm aty në sallë nga kryeministri, nga kryetari i kuvendit apo nga kryetari i grupit parlamentar, po themi. Të jetë në trysni nga krijimi disa figurave autoritare brenda Partisë Demokratike. Kalimi i Partisë Demokratike në ekzekutiv ka krijuar një ser figurash, cilat kanë autoritet. Si? Po themi kryetari e parlamentit apo figura të tjera, ndoshta Mustafaj nuk është ndier mirë në një kontekst të tillë. Këto mund të jenë disa nga arsyet që kanë çuar tek lodhja dhe sigurisht duhet të ketë qenë vërtet një konflikt i fortë që ka detyruar një njerëz si Mustafaj që megjithatë shquhet për nerva të forta, të jap dorëheqjen në një moment të rëndësishëm dhe kulmor, jo thjesht për Shqipërinë, por edhe për karrierën e tij personale. Të përgatitësh vizitën e presidentit amerikan në Shqipëri, vizitë historike, nuk e di kur do të ndodhë një vizitë e dytë, domethënë. Duhet të ketë qenë kulmi, domethënë i pakënaqësisë, kulmi i fërkimit me kryeministrin sigurisht. Dhe që ka shtyr njëri, domethënë si Mustafaj që të jap dorëheqjen. Pra duhet të ketë qenë një konflikt i fortë. Kjo s'ka asnjë diskutim. Keni ju një perceptim se cili konflikt konkret ka qenë? Unë mund të bëj vetëm supozime, ju thash, fakti që mund t'ju pyes më pas, nëse është një konflikt për politikën e jashtme të Shqipërisë apo është një konflikt që lidhet me personalitetin e fortë të njërit apo tjetrit? Besoj që do të jetë çështje personalitetesh, por nuk ka diskutim që mund të ketë përplasje vizionesh edhe për faktin se Mustafaj ka qenë i zhytur në diplomacinë reale dhe kur ka qenë sekretari i marrëdhënieve me jashtë, gjithsesi ka qenë njëri që ka pat kontakte intensive me të huajt, në atë pjesë, domethënë të diplomacisë që bëhet ndryshe nga diplomacia numrave 1, për shembull, qoftë edhe kryetari i opozitës, dhe kurse zoti Berisha mund të ketë përfitime të tjera, domethënë për rolin, për aftësitë, për mundësitë që ka një ministri i jashtëm i Shqipërisë për të bërë këtë ose atë gjë që do ishte nevojshëm për kryeministrin. Do i kthehem më pas. Zoti Bejtja, ju e njihni më mirë se të gjithë gjuhën e poetëve kanë përshtypjen. Se njoh aq mirë këto kohë, megjithatë është e kot të lexojmë fjalinë e tij jam i lodhur përmes rreshtave në mënyrë bizantine, përderisa nuk dim asgjë konkrete ose asgjë gjyzyrtare. Gjitha që flasim janë, thashë theme korridorësh dhe hamendje. Lodhja kuptohet, fjala që përdor e lodhja në vetë është një koncept globalist, por në këtë rast ishte një figurë ku duke qartë, qoftë nga shprehja e fytyrës zotit Mustafaj që ishte i lodhur nga dikush.
A është ky Sali Berisha apo është puna e tij, kjo ngelet për të vërtetuar. Po ajo që është e rëndësishme të thuhet, përveç gjithë amandeve, është për të përshëndetur fakti që pavarësisht nga motivet, pavarësisht nga gjithë gjërat që mund të jenë prapa sken, ajo ishte një dorëheqje fisnike në llojin e vet, ishte fisnike edhe mënyra se si zoti Mustafaj përshëndeti qeverinë dhe zotin Berisha, sikurse ishte edhe fisnike edhe mënyra se si ai përshëndeti pasardhësin me njëherë sa u zgjodh, madje në vizoj që ky ishte një zëvendësim i domosdoshëm me njëherëshëm. Kështu që nga kjo pikpamje kemi nga rastet e rralla në Shqipëri kur një dorëheqje nuk jepet as me mblef, as me inat, as me diçka tjetër, po jepet një javë më parë dhe zoti Majko ka bërë një dorëheqje të ngjashme. Po nuk është njësoj ministri i jashtëm me zotin Majko. Kështu që mendoj nga ky pikpamje është për të përshëndetur. Nga ana tjetër mund thuash me plot gojë që nuk është se ka pas përplasje midis politikës, po themi të zotit Mustafaj dhe politikës qeverisë ose ministrisë së jashtme dhe zotit Berisha. Mendoj që nuk qëndron fare kjo anë. Fjalë mund të ketë çështje personaliteti, çështje karakteri, çështje ditës, rutinës ditës, stafi, siç tha Mero. A keni ju personalisht në informacion ekstra? Unë mendoj që zoti Mustafaj ka një lloj mërzitje jo nga ushtrimi i profesionit të tij, po një lloj mërzitje ndoshta edhe nga zoti Berisha, një lloj lodhe ndoshta edhe nga stafi dhe nga të tjerët e stafit. Dhe fjala lodhe ndoshta e përmbledh gjitha pavarësisht se është shumë koncept i gjerë. Zoti Shkullaku? Edhe unë, ashtu siç tha mentori, besoj që fjala lodhe është një eufemizëm. Nuk besoj se zoti Mustafaj është lodhur, për më tepër kur ai ka dhënë dorëheqjen në kulmin e aktivitetit të tij si ministri i jashtëm, pas vizitës në New York, pas kontakteve intensive, pas caktimit të një vizite tepër të rëndësishme me Condoleezza Rice në Washington. Pra në kulmin e aktivitetit njeriu nuk mund ndihet befa si lodhur. Unë mendoj që fjala lodhje ekziston në kuptimin e lodhjes ndoshta të marrëdhënies së zotit Mustafaj me kryeministrin Berisha. Pra ka diçka personale mes këtyre dy personaliteteve. Po flasim për zotin Mustafaj, por nuk do të harrojmë që është numri 2, praktikisht ministri i jashtëm është numri 2 i qeverisë. Dhe them që duhet të jetë një motiv shumë i fortë se sa lodhja, duke patur parasysh që me zotit Berisha dhe zotit Mustafaj ekziston një miqësi gati 30 vjeçare. Pra ata njihen për 30 vjetësh, vinë nga njëjti lokalitet, kanë aderuar të dy në Partinë Demokratike. Zoti Mustafaj gjithmonë ka qenë një nga njerëzit, si thuash, që ka patur i vetëm besimin e zotit Berisha, por dhe pavarësinë e tij goxha të madhe brenda Partisë Demokratike. Ndoshta ka qenë personi më i pavarur në një koncept. Pa diskutim, është personi më i pavarur, pavarësisht vendimit të Partisë Demokratike ka vepruar her pas here sipas bindjeve të veta. Dhe mendoj që motivi do të jetë shumë i fortë përderisa ka detyruar që zoti Mustafaj jo vetëm të largohet nga qeveria, por të vërë në pikpyetje dhe një misi kaq të madhe. Dhe mendoj që pikërisht këtu duhet të parë se largimi i zotit Mustafaj a ka apo jo dhe një përgjegjësi pas kësaj. Nuk i hym dot hamendësimeve se kush e ka patur fajin, kush i ka hyrë më shumë në hak njëri tjetrit, pasi nuk e dim vërtet realisht se çfarë ka ndodhur, por duke patur parasysh kostot që kjo lëvizje jep për qeverinë, duke patur parasysh backgroundin e marrëdhënies Berisha-Mustafaj, mendoj që përgjegjësi më tepër në këtë rast takon atij që është më i fuqishëm dhe atij që është më i madh në post në këtë radhë, pra kryeministri Berisha. Zoti Baze, ka pasur një koment sot në gazeta sipas cilave sherrri midis kryeministrit dhe ministrit të jashtëm, pra përmendej fjala sherr, ka ndodhur nga një artikull në një gazetë shkruar nga një prej komentatorëve që ka raporte të mira me kryeministrin. Lihet aludoi sikur ka qenë gazeta Tema. Mos e ka bërë ty se ti ke shkruar. Lihet kuptoi që ishte gazeta Tema. A ka pasur realisht një gjë të tillë? Ka pasur një shkrim kritik tuaj disa ditë më parë lidhur me pozicionin e disa ministrave të qeverisë? Unë përgjithsisht nuk shqyem për lavdërime dhe shumica shkrimet mia janë kritike për qeverinë e për ministrat. Ministrat e kësaj qeverie unë i kam kritikuar pothuajse të gjithë ata që ka pas shok të ngushtë në shumicën e rasteve. Më pak nga të gjithë kam kritikuar zoti Mustafaj, kam kritikuar disa fenomene negative që vrehen në Ministrinë e Jashtme lidhur me emrime nepotike apo aspekte të dyshimta të korrupsionit në emërime, do thonë një gjë banale në Ministrinë e Jashtme. Por jo me politikën e jashtme apo me drejtimin politik të Ministrisë së Jashtme. Dhe nuk besoj kursesi që këto pista të hedhura në shtyp të jenë arsye të reale. Nëse kemi mbritur që me disa artikuj gazetash të heqin ministra, jemi bërë më të rëndësishëm se sa meriton. Zoti Nazarko, a mendoni që ka diferenca ose mendime të ndryshme midis për politikën e jashtme, sidomos për linjat kryesore të politikës së jashtme midis kryeministrit dhe zotit Mustafaj, ose ka pasur
Unë nuk besoj që të ketë diferencë në vizione, në vizione sa i takon qëndrimit të Shqipërisë. Në vijat e përgjithshme, flasim po. Në vijat e përgjithshme, jo, por për sa i takon këtu, kjo është hipoteze hedhur në shtyp, që të mos krijoj kështu në të thatë. Në shtyp është hedhur hipoteza që zoti Berisha ka kërkuar prej Ministrit Jashtem Mustafaj që të bëjmë shumë marketing për kryeministrin. Domethënë të siguroj një agjendë më të pasur diplomatike të kryeministrit. Gjë që është vërtet. Domethënë ka një agjendë, unë mendoj që ka një agjendë kryeministri i Shqipërisë në këtë një vit e gjysmë nuk ka do hiq kjo e Bushit pa diskutim, është një hop i madh cilësor, është një ndryshim i madh cilësor, por Bushi përfaqëson ato personalitete politike të cilët vinë në shtëpi dhe do të thënë me dëshirën e tyre, ti nuk mund të thuash që kjo është diçka e planifikuar. Pra nuk mund të thuhet që ardha e Bushit është produkt i diplomacisë aktive të Shqipërisë. Pra diferenca në vizion mund të kenë qenë, është hipotezë besueshme, e hedhur në shtyp, sa i takon rolit që mund të kishte luajtur ose duhet të kishte luajtur Besnik Mustafaj në krijimin e kësaj agjende për kryeministrin Berisha apo në marketingun publik për qeverinë në arenën ndërkombëtare. Kjo është një hipotezë besueshme. A jeni dakord zoti Shkullaku me këtë? Nuk besoj, pikë parë nuk besoj se ka pas divergjenca në konceptin e politikën e jashtme të kryeministrit dhe të ministrit të jashtëm. Kanë qenë në sinkron unison në përjashtim dy tre deklaratave, do të thosha që mund të kenë kërcitur, por përgjithsisht në vijat përgjithshme ata kanë qenë në sinkron. Nuk besoj gjithashtu që tezën e hedhur në shtyp e quajtur tërësisht infantile që kryeministri është mërzitur pse ministri i jashtëm nuk i ka siguruar takime me homologët. Në diplomacia sot ka arrit në një stad tillë që nuk vlerësohet më suksesi politikës së jashtme nga takimet bilaterale apo kush hyn dhe kush del. Përjashto rastin e vizitës Bushit që tham që nuk ka lidhje thjesht me diplomacinë shqiptare, por është një vendim i Washingtonit. Shqipëria raportet ndërkombëtare për të qenë realist i ka patur pozitive gjatë gjithë periudhës që demokratët kanë qeverisur, pra nga kjo pikpamje qoftë BE-ja, qoftë sepse Bashkimi Evropian flet në emër të gjithë vendeve anëtare kanë qenë pozitive për Shqipërinë, nuk besoj që nga kjo pikpamje ka pat divergjenca mes zotit Mustafaj apo zotit Berisha. Unë mendoj që marrëdhënia mes tyre ka të bëjë thjesht me probleme mënyrë të menaxhimit të ekzekutivit brenda tyre. Mendoj që ka të bëjë me mënyrën se si zoti Mustafaj është ndjer në raport me zotin Berisha apo si është ndjer ai brenda ministrisë vet, ku shumë gjëra nuk i ka patur në kontroll, nga sa kemi kuptuar që nga emërimi i ambasadorëve, pjesa dorëmuese e cilëve është kthyer nga Presidenti i Republikës dhe duhet ta dim që pjesën ndërmuese tyre i ka caktuar zoti Berisha dhe zoti Mustafaj. Po. Ne ndajmë në një pikë bashkë, në atë që unë mendoj që agjenda e kryeministrit të Shqipërisë, agjenda ndërkombëtare e tij nuk ka qenë e pasur. Dhe këtu i referohem qoftë paraardhësve, qoftë faktit që Shqipëria ose kryeministri i saj do duhet kishte patur kontakte më intensive të paktën me vendet fqinj, do një gjë që nuk ka qenë e vërtetë. Nuk jemi dakord, mund të jemi dakord për atë që është infantile, por nuk është jo është infantile si tezë që meqense se zoti Mustafaj nuk ka siguruar takime zoti Berisha mërzit. Që ministri i jashtëm, unë nuk besoj se Berlusconi nano vajte ke Berlusconi stadium sepse punoi mirë kaserot islame. Jo, Berlusconi nano kishte skem tjetër funksionimi dhe Berlusconi kishte skem tjetër funksionimi, Prodi ka skem tjetër funksionimi. Por unë jam duke thënë që mund t'i ketë ngelur qefit, që ministri i jashtëm ka ndorë. Por shumë ndorë ambasadorët nga njerë se sa... Por a mund bëjt pa mundur ky ministri i jashtëm për t'i mbushur mendjen në homologut apo për të punuar me diplomacinë për me homologët e vetë që të sigurojnë takimin e nivel kryeministrash, kjo është për t'u parë. Një saksim këtu tek për mendimin tim është më pa besueshme ide. Lutem regjia zërin më të larg në studio, po. E para punës, agenda e kryeministrit, agenda e politikës së jashtme të kryeministrit, mendoj që është e mbi ngarkuar. Shkak se agenda e politikës së jashtme të një kryeministri rrezatohet në radhë parë nga politika e brendshme që ai ka dhe tek mënyra se si e vlerëson komunitetin ndërkombëtar. Ky është kryeministri që duam ne firmosim marrëveshjen e stabilizimit të shtatësimit, që është një firmë e të paktën 15 shteteve që aprovojnë tërësisht politikën e tij. Është kryeministri që ka bërë vizitë shumë të suksesshme në Greqi, në Itali, në Maqedoni, megjithëse po flasim për vendet fqinj, në Malzi ku kemi vend tjetër, s'ka vajt në Serbi vetëm, ka shkuar në Kosovë. Do nuk ka nuk ka ndonjë defekt, përkundazi mendoj që ka një mbi ngarkesë dhe është e tepërt ta zgjasim në këtë problem, se është një spekullim. Raportet ndërkombëtare ka pas më pozitive se ç'e meriton të ketë.
në raport në politikën. Kjo se ngarkon në përgjegjësi Mustafaj, që kanë fjalën. As Mustafaj nuk ngarkohet dot në përgjegjësi me këtë, as zotit Berisha nuk kemi që diskutojmë të punë se ka tash më mirë se që meriton ta ketë agjendën ndërkombëtare dhe se ç'ka bërë. Tani një nga unë them që është një Po nga tani pasi shpikim një arsye po shpikim në shkaqe. O të shpikim shkaqet o arsyet. Sa i takon agjendës ju thatë për firmosje marrëveshjes asocim stabilizimit. Ai është bilans. Unë mund të them që kjo marrëveshje mund të ishte nënshkruar 11 vjet më parë, 1996, po për qeverisë Berisha. Po për shkak të problemeve të krizës nuk u nënshkruan. Pikërisht prapë. Dhe mund të thuhet që nuk mund ta kritikojmë tani. Jo, mund të thuhet që në politik ti mund të korrësh frutet e atij tjetër që i ka mbjell. Kjo nuk është një gjë e keqe. Shumë e madhe e ministrit Jashtëm të merret me këtë çështje. Ta them mos ta vëmë të banalizojmë çështjen ka takuar bisedash kjo. Me puna që me amëndësime të tilla mund të shkojmë pa fund. Po e para punës vetë zoti Berisha nuk ka shfaqur deri më sot në pakënaqësinë e Ministrisë Jashtme. Të paktën publikisht. As publikisht, madje mbledhjen e fundit ka raporti më pozitiv që për Ministrinë e Jashtëm. Mbledhjen e fundit raporti më pozitiv që për Ministrinë e Jashtëm dhe për Ministrin e Jashtëm. Kështu që përderisa kemi një pronësim pothuajse zyrtar në lidhje me punën e Ministrisë Jashtme, është e kotë që të merrem me këtë histori. Me fjalë është fare e qartë që nuk ka përplasje konceptesh. Megjithëse jam i sigurt që zoti Mustafaj ka bot kuptim tjetër, qoftë filozofik, qoftë diplomatik nga zoti Berisha, dhe zoti Berisha ndryshe nga Mustafaj, por nuk ka pasur përplasje fare as për Kosovën, as për politikën e jashtme dhe është e kotë të futem në këto ullira. Mendoj që ka qenë çështje personaliteti, fërkime karakteresh dhe mënyre qeverisje dhe konceptimi qeverisjes, qoftë me ministrinë e vet, qoftë me zotin Berisha. Çfarkim karakteresh mes dy njerëzve që kanë 30 vjet njohje? Po ka shumë njerëz që edhe të martuar 30 vjet që ndahen Fevzi, dhe nuk është ky koncepti bazë i kësaj teorie. Zoti Mustafaj në këtë periudhë, siç e tha Armand, në këtë periudhë që si thuaç e kishte mbjellur një lloj fare dhe po pritet të korrë suksesin, ka pas një arsye të fortë që ndoshta më shumë lidhet me mërzinë se sa me konceptet, që e ka lënë detyrën në këtë situatë dhe kjo është e padiskutueshme. Me fjalë për një ministër të jashtëm që është në kulmin e karrierës së tij dhe madje për pak kohë do korrë të gjithë të sukses, do korrë të gjithë këtë që ka mbjellur, nuk ishte kohë të jetë Dorëheqjen. Arsye fort, po mund të jetë një arsye që ka për arsye. Po arsyen po të ishim në një vend perëndimor, se zakonisht në vendin lindor do të thotë që del ministri nuk thot arsyen, perëndim do e thoshte, ai nuk e thot, kështu që është e kot. Ka raste kur thuhet, ka raste kur nuk thuhet arsye. Zakonisht në perëndim i thon mandit gjitha dhe në fakt se kemi 10 ditë dy dorëheqje, kemi dorëheqjen e sekretarit përgjithshëm dhe kryetarit të grupit Partisë Socialiste. Pas një arsye. Kemi dorëheqjen e ministrit të jashtëm pa arsye, dhe politika është e pa ngulur. Jo, mendoj që është një shenjë mungesë civilizimi, mos qenë transparent përpara publikut kur jep një dorëheqje kaq të rëndësishme në momente kaq të rëndësishme. Do i kthej moment. Jo, për momentin, vetëm pikpyetja është momenti që ka dhënë dorëheqjen. Do i kthem me. Se që për mendimin tim është çështje e përplasjes personalitetit të Berishës me Mustafajin asnjë vend vetë nuk e përfare në diskutim që kjo është arsye që ai ndjej keq në atë qeveri dhe është larguar. Por të japësh dorëheqje ditën që disa minuta përpara se të njoftohet zyrtarisht vizita e presidentit amerikan. Të japësh dorëheqje kur ke lënë pas 2 javësh takime me sekretarin amerikan të shtetit, mendoj se thjesht, për mendimin tim, është thjesht një përpjekje për ta dëmtuar qeverinë, nuk është një përpjekje. Si është përpjekje për ta dëmtuar? Po i krijon një lloj impakti negativ që pse u dha dorëheqje ministrit, ngrihen këto pikpyetje që ngrihen në momentin kur ti nuk je transparent kur jep dorëheqjen, se asgjë e keqe nuk do të ndodhte sikur. Besim Mustafaj ditë ato është, unë po jap dorëheqjen se nuk punoj dot me Sali Berishën, e kam mik, do vazhdoj ta kem mik, po ikin në shtëpi, meqense pretendon që do ta ruaj miqësinë personale. Për mendimin tim nuk ka asnjë rëndësi për shqiptarët, nëse do të janë miq Sali Berisha me Besnik Mustafajin apo. Rëndësi ka që ky njeri kur jep dorëheqjen, ai nuk është ministri i jashtëm, nuk ka trashëguar as ka babai atë post, sa kanë një trashëgimi familjare apo fisnike që meqense iku ai nuk ka tregon njeriu të shlodhur, futni të qeshur dhe largohet. Ai është një ministër i jashtëm i Shqipërisë, e ka të ndaluar të lodhet në rast kur Shqipëria ka ngjarje kaq të rëndësishme, ka ndaluar të lodhet kur Shqipëria ka në përkëmbë çështjen e Kosovës, dhe ka të ndaluar shumë të lodhet kur për herë të parë në Shqipëri vjen presidenti amerikan dhe ai nuk na shpjegon asnjë arsye pse është lodhur. Thoja më lodh nga Sali Berisha. Nuk ka problem. Po ta thojë, të tha pak a shumë. Ishte lodhur tha dhe do vazhdoj të ndihmoj mikun tim Sali Berisha. Ose to që jam lodhur nga Sali Berisha, ai mund të lodhë. Po që jam lodhur, nga është lodhur. Vetëm një pjesë përgjithësie. Është mentalitet tërësisht lindor i vjetër, se tani shifrën informacion që dalësh aty të thuash se kam lodhur për të krijuar gjithë diskutim, nga që s'ka ndonjë bilans për të diskutuar, hajde diskutojmë në mënyrën se si ka ikë Besnik Mustafaj. Vetëm një pjesë përgjithësie që mund të ngarkohet Mustafajt, mendoj që kjo është pikërisht arsyeja mosbërja publike, qartë e arsyes, pavarësisht se thotë lodhje, edhe pjesa
që mund të jetë lodhur nga Sali Berisha nuk lihet e qartë, pasi ai falenderon për bashkëpunimin dhe garanton që do të bashkëpunoj. Kjo është vetëm pjesë. Ka qenë Dorëheqja e pritshme kjo për kabinetin nga informacionet që ju keni? Për aq sa kam informacione, as nga zoti Berisha nuk ka qenë një dorëheqje e pritshme, për aq informacion sa kemi dhe nuk ka qenë as dinjitoze si dorëheqja se ka dërguar letër me shoferin, nëse ka pasur që mund të komunikonte në mënyrë më zyrtare dorëheqja. Atëherë le të ndikim një material të shkurtër filmik për karrierën diplomatike të zotit Mustafaj dhe rikthehemi për momentin e dorëheqjes. Besnik Mustafaj, ministër jashtëm ende në detyrë i Shqipërisë, erdhi në krye të diplomacisë në shtator të vitit 2005. Ish sekretari i marrëdhënieve me jashtë të Partisë Demokratike, antari i Komisionit të Jashtëm dhe ambasadori i Shqipërisë në Paris në vitet 1992-97, më shumë se sa me partinë e tij, Mustafaj kishte një lidhje të vjetër dhe preferenciale me liderin e Partisë Demokratike, Sali Berisha. Në momentin e përzgjedhjes ai ishte njeriu me më shumë eksperiencë brenda Partisë Demokratike në raport me diplomacinë. Kishte ruajtur raportet me jashtë, por kishte dy dizavantazhe. E para kishte mangësi në njohjen e gjuhës angleze dhe e dyta nuk kishte krijuar ende një ndarje të njeriut politik me atë letrar. Nga ana tjetër, Mustafa ishte vënë disa herë në qendër të kritikave të Ismail Kadares, që nuk e kishte pritur pozitivisht emërimin e tij. Ardhja e Mustafajt në krye të diplomacisë shqiptare përkoi dhe me fillimin e lëvizjeve ndërkombëtare për statusin final të Kosovës. Ky mbeti edhe impenjimi kryesor i tij, edhe pse duhet thënë se Shqipëria nuk ishte dhe vështirë se do të ketë rol të veçantë në këtë drejtim. Në fillimet e tij Mustafaj bëri dy deklarata që ngjallën reagime në opinionin ndërkombëtar dhe atë vendas. E para është një deklaratë që u perceptua si një kërcënim për ndryshimin e kufive të Maqedonisë, dhe e dyta një deklaratë bërë përballë Drašković për mos ekzistencën e dy shteteve shqiptare në Ballkan. Disa herë opozita kërkoi largimin e tij, por duket se Mustafa ishte ministri më i garantuar në qeverinë Berisha. Ai ruante gjithashtu një dozë populariteti, përfshi edhe sondazhet në internet, por diplomacia e tij kaloi pa ndonjë gjurmë të veçantë në politikën e jashtme shqiptare. Ishte ky një profil kryesisht i Besnik Mustafajt në raport me politikën e jashtme dhe postet që i ka pasur gjatë këtyre 17 viteve në këtë drejtim. Zoti Bejtja, doja t'ju pyesja për atë temë që zoti Baze hapi pak më parë. Si e gjykoni dorëheqjen e zotit Mustafaj? Zoti Baze tha ndoshta dhe papritur për shumë prej antarëve të kabinetit në një moment kur pak orë më pas shtëpia Bardhë deklaroi vizitën e presidentit Bush dhe kur ai kishte një takim të fiksuar me sekretarin amerikan të shtetit Condoleezza Rice. Nuk po i hyj problemit Kosovës sepse është një problem që mbetet permanent. Po fatmirësisht nuk po them bëni lidhje, po them si gjykohet si moment. Ministri i jashtëm i një vendi si Shqipëria nuk është aq i rëndësishëm sa ministri i jashtëm i një vendi të madh. Dhe fatmirësisht ministri i jashtëm të rast nuk është ministri i financash, si në raste të tjera për shembull që është llogaritur me kalkulime të sakta, që ndrimi i 3 ministrave të financave para disa kohësh qeverinë socialiste ka kushtuar Shqipërisë gati një vit vonesë, një vit e gjysmë vetëm nga vonesa në firmat e buxheteve e tjera. Si? Vetëm nga vonesa në firmat e buxheteve është llogaritur nga institucione ndërkombëtare që Shqipëria ka pas një vit e gjysmë vonesë, vetëm nga ndrimi i ministrave të financave. Në këtë rast, mendoj pavarësisht se jemi prag vizitave të sukses, të vizitave të rëndësishme historike, pavarësisht mendoj zoti Mustafaj deri ditën që ka ikur e ka bërë detyrën e vet, në kuptimin profesional, pavarësisht se nga profili që lexova unë ishte vënë pak më lapsizi se sa profili kur është bërë ministër. Mendoj që nuk ndikon shumë në rastin e Shqipërisë, mund të jetë një turbullim të momentit, por linja e Shqipërisë është e qartë. Dhe në Shqipëri zakonisht kryeministri në një farë mënyre duam ta pranojmë është dhe vetë ministri i jashtëm. Me fjalë, nuk është se roli i ministrit të jashtëm në vende të tilla të vogla si Shqipëria është aq efikas sa roli i një ministri të jashtëm amerikan, rus apo një shteti shumë të madh që është dhe personalitet shumë i madh. Kështu që unë mendoj është një lloj zhgënjimi, dorëheqja në këto momente si thua për shqiptarët dhe për diplomacinë, por unë mendoj që pothuajse nuk luhet rol as pak në vijën që ka Shqipëria në politikën e jashtme dhe në vijën e diplomacisë shqiptare. A e dëmton kjo qeverisjen siç tha zoti Baze? Në mënyra se si u largua, mënyra se si e përshëndeti qeverinë, mënyra se përshëndeti kryeministrin, mënyra se si përshëndeti pasardhësin, mendoj dhe ai vetë nuk ka dashur ta dëmtojë dhe nuk mendoj që nuk e dëmton fare. Po? Unë mendoj që e dëmton, është e vërtetë ajo që thot Bejtja që në planin ndërkombëtar ikja e ministrit të jashtëm të Shqipërisë nuk krijon ndonjë vakum, sepse në fundi politikën e jashtme të vendit vogël e përcakton kryeministri është numri 3 i qeverisë, e përcakton kryeministri aq më tepër në qeveri me kryeministrin zotin Berisha, domethënë dhe deri diku
edhe presidenti për shkak të divergjencave që kanë, edhe presidenti bën se tu është politikë të jashtme për sipas mendjes vet. Ndërsa në pikpamje të dëmit që i shkakton qeverisë, pa diskutim që ky është një dëm i madh. Mjafton të shikosh mënyrën se si reagoi opozita, e cila duke përdorur eufemizmin e Mustafajt konsideroi tërë qeverinë të lodhur. Domethënë ishte një avantazh propagandistik që u krijua për opozitën. Kjo dorëheqje. Momenti zgjedhur gjithashtu është shkakton dëm të madh në imazhin e qeverisë në publik, jo në planin ndërkombëtar. Jo, në planin ndërkombëtar. Plani ndërkombëtar nuk besoj se ka ndonjë dëm do. Për imazhin e qeverisë kuptohet që ka një lloj krisje. Unë mendoj që vetëm e vonë edhe zoti Mustafaj ka qenë edhe vetë i ndërgjegjshëm që largimi i tij nuk do të shkaktonte dëm. Se mendoj që një ministër i jashtëm do ta kishte përgjegjësinë mos i këto momente. Po dhe ai vetë jam i bindur ka qenë ndërgjegjshëm që largimi i tij në këtë mënyrë nuk do sillte asgjë. Vetëm po të flasim për dëm konkret, në thojza, i vetmi dëm konkret me stadionin është shtëpia Bardhë vonoi deklaratën publike në faqen e internetit të zotit Bush për vizitës, vetëm punë 2-3 orë vetëm për shkak të kësaj dorëheqje dhe kaq paktën aq sa kam lexuar unë konkretisht ka qenë kjo. Tani për dëmtimin imazhi mund të flasim, por në aspektin ndërkombëtar rrezikoi kjo anullimin e takimit me Kondoleezza Rice. Nuk ka lidhje fare, janë gjëra të fiksuara shumë kohë më parë dhe do të fiksuara nga ne, kështu që gjitha këto janë nuk ka lidhje fare. Zoti Shkullaku? Edhe unë do të thosha që në plan aspekt ndërkombëtar nuk besoj se dorëheqja e zotit Mustafaj krijon një problem për imazhin e Shqipërisë apo për politikat e jashtme të qeverisë. Profili, si shta dhe Bejtja, disi i rënduar që në ndoqëm i zotit Mustafaj, ku thua që nuk ka lënë gjurmë politikën e jashtme, mund të thua fare mirë dhe për kryeministrin Berisha, sepse ne jemi një vend ku politikën e jashtme kryesisht e drejton kryeministri, dhe nëse nuk ka arritur të lërë gjurmë, kjo është dhe përgjegjësia e kryeministrit, do të thosha. Megjithatë, unë mendoj që zoti Mustafaj mund të cilësohet ose mund të futet tek ministrat e suksesshëm të qeverisë zotit Berisha, po nëse ne zotit Berisha, flasim raport me diplomacinë. Nëse ne sjellim si shembull suksesit të politikës jashtme të kësaj qeverie në shkrimin e marrëveshjes së stabilizimit, unë mendoj që zoti Mustafaj ishte ministri i jashtëm në këtë periudhë. Në qoftë se ndjekim politikën e jashtme të Shqipërisë në raport me statusin e Kosovës, mendoj që gjithashtu ka qenë një nga politikat më të vlerësuara nga faktori ndërkombëtar. Gjithë deklaratat e fundit që janë bërë në raport me qëndrimin që ka mbajtur Shqipëria ndaj çështjes Kosovës kanë qenë maksimalisht pozitive. Prandaj dua të them që kjo nuk është vetëm merit e zotit Mustafaj, por dhe e politikave të qeverisjes, kështu që nuk mund të cilësohet zoti Mustafaj si një ministër që nuk ka lënë gjurmë, nuk arriti të lërë gjurmë politikën e jashtme shqiptare, nëse ka një gjë që qeveria shqiptare sot mund të krenohet, nëse ka ritëm të ulët investimesh, nëse ka probleme me institucionet, nëse ka probleme me fushat tjera të ekonomisë e tjera, nëse ka një gjë për cilën mund të thonë në plot gojën që qeveria shqiptare ka marrë vlerësim pozitiv, kjo ka qenë vetëm nga raportet ndërkombëtare për Shqipërinë kanë qenë maksimalisht pozitive dhe unë nuk mendoj që në këtë rast diplomacia shqiptare nuk ka rol. Asnjë ministër i jashtëm shqiptar nuk s'dit këtë marrë vlerësime negative deri sot. Jo, ka patur raste kur qeverit më superlative ka marrë zonja Dade. Jo, po ja them unë që ka patur gjatë kohës që zonja Dade ka qenë ministre e jashtme, qeveria shqiptare ka marrë gjithmonë nota negative parte nga Bashkimi Evropian, ka thënë që nuk nënshkruhet marrëveshja asociim stabilizimit, për sa kohë Shqipëria është e paaft të luftojë krimin organizuar dhe korrupsionin. Ka lidhje me ministrin e jashtëm. Jo, po ka lidhje sepse nëse arrihet një sukses në politikën e jashtme, rol ka dhe ministri i jashtëm. Nuk mund të thuhet që nuk ka lënë gjurmë. Në atë kohë u hap marrëveshja stabilizimi asociim. Problemi i vetëm që shikoj unë është për politikën e jashtme të Shqipërisë, duke qenë një shtet i vogël, duke qenë një shtet pa ndonjë autoritet ndërkombëtar. Politika e jashtme vetëm e Shqipërisë është politika e brendshme. Ne konsiderojmë vetëm rast problematik në botë dhe politika e jashtme duhet për të mbyllur ndonjë plagë kur ka ndonjë sherr të brenda. Kështu që nuk mund të pretendojmë që ne si vend kemi politikë të jashtme. I vetmi shans që ministri i jashtëm i Shqipërisë është i fokusuar janë negociatat për statusin e Kosovës. Për shkak të rëndësisë që ka kjo çështje te Komiteti Ndërkombëtar, ministri i jashtëm i Shqipërisë, i Serbisë dhe i Maqedonisë dhe Malizzi janë 4 ministra të cilët u lakohet emri kur lakohet çështja e Kosovës. Ky është destini i Shqipërisë, nuk është destini Mustafaj. Domethënë, jo, do të them që dhe nëse zoti Dade është
kritikuar, dhe nëse zoti Mustafaj lavdërohet, dhe nëse Ilir Meta është lavdëruar ose është kritikuar, politikave të brendshme. Është për shkak të politikës brendshme. Politika e jashtme e Shqipërisë është drejt dipendente. Ky nuk është përgjegjësi zoti Mustafaj. Ndaj po them, as vlerë, as antivlerë. Edhe temi sinqert Fevzi, ndryshe nga shumë ministra të tjerë, zoti Mustafaj megjithëse ka qenë në hijen e fortë të autoritetit zotit Berisha, ka pasur një lloj, si thua, një lloj pavarësie. Edhe nuk mund të thush në atë profil që nuk la gjurmë fare. Unë kam qenë nga ata që kam kritikuar deklaratën e tij për Kosovën, megjithatë ai ka lënë gjurmë nga mënyra se si e ka konceptuar politikën e jashtme, nuk ka qenë një, si thua, një diplomat standard. Ai ka thënë shpesh edhe në emision televiziv që unë mendoj, ky është koncepti im, dhe nuk ka folur zyrtarisht. Biles, kjo është një nga arsyet që ndoshta unë kam kritikuar që një ministri i jashtëm do të flasë me disa standarde, me disa baza zyrtare. Kështu që nuk... Zoti Bejtja, ju e ndiqni politikën shqiptare që nga viti 1991 në mënyrë të vëmendshme. Cili ka qenë sipas jush ministri i jashtëm më i mirë që ka pasur Shqipëria? Unë nuk mund të vëm peshore tani kaq shpejt për 1 minutë, dhe nuk kam ndonjë brez veçantë për në ministër të jashtëm shqiptar. Kjo është çështja e mungesës gjurmës diplomacisë. Sepse për arsyen që tham që gjithmonë ka qenë hijen e kryeministrit, politikës brendshme. Politikës brendshme dhe këtë pra po themi që politika e jashtme përgjithsisht ka gjurmë. Po, në momentin aktual, statutit Bejtja që bëhet fjalë për statusin e Kosovës, siç kishte edhe një shkrim zoti Baze, mos gaboj sot, zoti Besnik Mustafaj, pak do ta pranojmë që është një nga njohësit më të mirë në Shqipëri dhe në diplomacinë shqiptare të çështjes Kosovës. Këtë do ta pranojmë. Dhe për kaq kohë sa na duhet, për kaq kohë sa kishte mundësi të bënte, zoti Mustafaj mendojnë që ka bërë maksimumin. Kemi pas raportet më të mira që bëhet ndonjëherë në këtë çështje. Ka pas defekte të tjera në punën e vet, po. Po flasim për gjurmë, po diskutojmë këtë defekte. Jo, po nëse zoti Mustafaj s'ka lënë gjurmë, kjo mund të thuhet për çdo ministër të jashtëm. Po s'ka lënë gjurmë. Atëherë mund të thuhet që zoti Mustafaj do ishte korrekte, ashtu si gjithë ministrat e jashtëm të Shqipërisë nuk arriti dot të lërë gjurmë politikën e jashtme, nëse qenë korrekte. Me përjashtim të një lloj, me përjashtim ndoshta një lloj revizionimi i diplomacisë zoti Meta. Lokalizojmë këtë zoti Mustafaj. Megjithëse ndeti pak kohë, qoftë në mënyrën se si prezantohet si kryeminist. Nga kryeministri. Edhe një merit tjetër që duhet t'ia... Po këtë po diskutojmë, po diskutojmë mënyrën e rishikimit të gjithë prezantim. Edhe një merit tjetër që duhet t'ia atribuojmë zotit Mustafaj, që unë s'kam qenë dakord, është fakti që çdo ministër i jashtëm shqiptar e di që po tha fjalën kërkojmë pavarësi të kufizuar për Kosovën të monitoruar, është fare qartë dhe është koshient që do hyjë në një lloj konflikti me pjesën shqiptare. Dhe ai e sakrifikoi këtë pjesë, pati një lloj guximi, mund të hyjmë deklaratë gabuar jo gabuar, po ishte një lloj guximi, ai në raport me ndërkombëtarë, sidomos në raport me shqiptarët, që mund të jetë ulur krediti politik si politikan. Se një tjetër që do më ngjet kreditin, e thot pavarësi e Kosovës dhe jo, kur i thash nuk e gjurmë, thash sepse nuk mund t'ja mohojmë guximin, nëse ai profili që sondazhet që zhvillohen në Shqipëri, ministri i jashtëm del gjithmonë personi më popullor. Ai është një popullor, Daraga, Pascal Milo. Pascal Milo ka qenë më popullori në të gjitha sondazhet që janë zhvilluar online. Themi që ai ishte dhe në sajtin e poston atëre. Artadade gjithmonë ka qenë më popullor. Po ti shohësh sondazh, po. Le të themi që Mustafaj shquaj për një pozicionim të qartë publik, sa i takon politikës së jashtme, ndërsa thoshte që edhe paraardhësit e mi kanë arritur suksese. Ishte një moment i veçantë, fakt që nuk e bënin për shumë ministrat e tjerë. Ai thoshte që ne nuk kemi pse të bëjmë spostime të mëdha në aksin e politikës së jashtme në raport me paraardhësit. Nuk shquhej për gjuhë të ashpër në publik, qoftë kur ishte ministri i jashtëm, qoftë edhe më përpara. Kjo e bën atë i figurë më popullore. Por sigurisht trysnitë të tmerrshme që duhet jenë ushtruar mbi të, një pjesë të cilave i ndjem pak edhe tek ajo që tha zoti Baze në politikën e kuadrit, në një ministri specifike si që është Ministria e Jashtme, një ministri në cilën për shkak të ligjeve kufizuese, si që është ligje shërbim diplomatik, i e detyruar që të mbash një pjesë të mirë të stafit, ka kufizime përsa i takon personelit ambasadave, 20%, vetëm 20% mund të jenë jo të shërbimit, pra jo diplomat karrierës. Vendpatja rreth ose ana shti, domethënë i figurave, i zëvendës ministrave që pa eksperiencë, po themi rastin e Gurakuqit apo që vinte me një lloj të paktën shtypje fletë. Unë nuk jam, nuk mund ta akreditoj si tezë të vërtet atë që zëvendës ministri Harxhi ka ushtruar presion politikën e kuadrit, domethënë tek Mustafaj. Pra duhet këtë patur trysnirat niveleve të ndryshme, të llojeve të ndryshme mbi një figurë të butë, si Mustafaj, e cila ka çuar në shpërthimin e tij. I butë, po edhe i fortë njëkohësisht, sepse Mustafaj ka refuzuar të marrë formën. Fevziu. Po pra.
Me personalitet që s'ka Mustafaj nuk ka pranuar që të marri formë, ka ruajtur formën e tij gjatë gjithë viteve dhe në opozitë dhe në pas. Sigurisht. I but ndoshta në perceptimin e parë, po formën e ka ruajtur gjithmonë. Sigurisht, por ai ka patur, unë imagjinoj që duhet të ketë patur presione të forta. Domethënë, për shkak të një minimumi eksperiencë në administratën publike, imagjinoj që Ministrinë e Jashtme ka presion të madh për politikë kuadri. Veçanërisht për një parti që ka ardhur pas 8 vjetësh nga opozita në pushtet, është një presion i madh. Që t'japësh Dorëheqjen në një moment tillë, kur pritet vizita në Washington, me Kondolesa Rice, kur pritet zoti George Bush të vinë në Shqipëri, sigurisht që ka patur presion shumë madh që ka dhënë Dorëheqjen. Por ndoshta termi but mos ishte i goditur, unë do të thosha një nga figurat e moderuara. Partisë Demokratike, por me personalitet. Pikërisht ky personalitet ka bërë që zoti Mustafaj, ndryshe nga shumë ministra të tjerë, të mos pranojë çdo urdhër që ka ardhur nga zoti Berisha, të mos pranojë atë politikë. Cilin urdhër për shembull? Nuk e di, mund të ketë patur presione nga për emërimet, mund të ketë patur presione nga njerëz brenda stafit të tij, mund të kenë pasur përplasje për çështje të ndryshme dhe kjo gjë mendojnë, siç e thanë dhe në fillim, ka qenë çështje personaliteti. Po. Jo, për çmë sa ka qenë çështje dinjiteti dhe personaliteti. Personaliteti. Sepse po që flasim me konceptin e besnikrisë që e kanë politikanët shqiptar, mendoj që zoti Mustafaj ka qenë nga politikanë më besnik nga zoti Berisha. Edhe ka dhe nga emri. Dhe nuk mendoj që do jetë zoti Lul Basha më besnik, apo do jetë zëvendës ministra e Jashtëm më besnik. Me fjalë, nuk është çështje besnikrie, çështje koncepti, mendoj që është çështje dinjiteti. Vetëm fare shkurt të katër, zoti Bazak, a do ketë impakt Dorëheqja zoti Mustafaj për qeverinë përgjithësi? Domethënë, a do krijoj pështjellim edhe tronditje brenda qeverisë? Jo, mendoj se është një krizë që mendoj që u të i kalua, por unë mendoj që zoti Mustafaj e ka pas parasysh krijimin e pështjellimit kur ka dhënë Dorëheqjen. Zoti Nazarko? Është qartë, është për të vlerësuar edhe nga këndvështrim që ju ftoni për ta shikuar Dorëheqja Mustafajt, duhet të themi që po ka patur edhe të tjerë të lodhur, domethënë nga ky stil qeverisi i zotit Berisha në administratën e tij. Do mjafton të përmend largimin e këshilltarëve. Në një farë mënyrë edhe ata prej lodhjes se kanë dhënë Dorëheqje, por sigurisht këtu nuk mund vjet domosdoshmërisht fajit e Berisha, vjet fajit tek ata që lodhen shpejt. Momenti që ju pyesni lidhe me efektet në qeverisje sigurisht do të ketë. Domethënë ne pam që aleatët menjëherë rritën pazarin për duke kërkuar poste të tjera, do kërcënuan me mosvotim të kandidaturave që u propozuan për Ministrinë e Transporteve, mund të ketë rezistencë, domethënë rasti votimit ministra është një rast testimit i qeverisë në parlament. Po të kemi parasysh disa ligje të tjera që janë vonuar, nuk janë miratuar si pasojë mungesës unitetit brenda koalicionit, atëherë ky është një rast i mirë, domethënë që mund të ketë qeveria probleme. Zoti Bejtja? Po thashë që nuk mendoj se do ketë një efekt veçantë qeverisë, do jenë këto ditët, do jenë presionet dhe nga aleatët, mendoj që gjithçka do kalojë në rregull. Dhe nuk mendoj që zoti Mustafaj ka bërë enkas këtë punë për të krijuar përshtatje. Zoti Shkullaku? Enkas nuk ka bërë sigurisht, po unë do të thosha që Dorëheqja zoti Mustafaj krijon probleme për qeverisjen, jo tronditje, se është fjalë e madhe ndoshta, por krijon disa probleme. Pikë së pari do të thosha unë, Dorëheqja zoti Mustafaj koincidon në një kohë kur qeveria ka qenë në akuzë që po radikalizohet, që po ashpërsohet, që po mblidhet rreth një grupi më radikal dhe më afër zotit Berisha, që po zhduket fryma e moderuar, kopi, elemente ri brenda Partisë Demokratike, ka qenë në akuzë. Jo, ka qenë në akuzë nga opozita, lufta me institucioneve, problemet me drejtësinë e tjerë, dhe largimi një figure, do të thosha zoti Mustafaj, që njihet si nga njerëzit më të moderuar Partisë Demokratike, do të thoya që krijon kosto në këtë drejtim. Së dyti do të thosha që krijon kosto edhe për faktin që kjo ndodh në një kohë kur mazhoranca po kishte probleme, jo të pakta, në kalimin e disa ligjeve në parlament, ku disa aleatë vegjël kishin filluar të ngrinin zërin dhe pretendimet e tyre, kur 2-3 herë nuk arriti të kalonte disa ligje në parlament, dhe në këtë aspekt Dorëheqja e zotit Mustafaj krijon një lloj ideje, imazhi që qeveria nuk është aq e fortë. Streti do të thosha ka problemin tjetër që Dorëheqja e zotit Mustafaj nuk është thjesht Dorëheqja një ministri, por dhe një për njerëzve të afërt dhe të miqve të afërt zotit Berisha. Dhe në këtë pikpamje krijon dhe pikpyetje mbi vetë, si të thuash, besueshmërinë
e bashkëpunëtorit Berishës tek kryeministri. Pra deri sa mund të bashkëpunojnë ata me atë në momentin që u doq Besnik Mustafaj, pra hiku nga qeveria, po për tjerë çfarë do ndodhi, krijohet një pikë pyetje. Dhe do thosha që në këtë aspekt këto tre elementi japin kosto qeverisës për të mos thënë atë pastaj që mund të krijohet ideja që ku qeverisa ka probleme, një dorë që ndodhin pa pritur, krijojnë probleme të tjera pa pritur dhe mendoj që këto janë probleme, nuk mund të them që do ta trondisin qeverinë, sepse të gjitha këto që thot Shkullaku janë, dhe unë besoj që janë të vërteta, nuk qëndron fjala e parë që Zoti Mustafaj nuk e ka pas parasysh këtë. Këto që të kanë shkuar mund të mund të kenë shkuar edhe. Unë këtë nuk për mendimin tim ndajte mbrojt tezën që ai ka bërë. Unë këtë nuk e marr dot. Një vendim i paramenduar. Nuk e marr dot përsipër. Unë nga informacionet. Përvavi politike. Unë nga informacionet që kam, e di që komunikimi me Zotin Mustafaj dhe Zotin Berisha është ndërprer për 1 muaj e gjys mes tyre, por nuk e di asun arsyen që pse pikërisht me atë datë dhe në atë orë. Kjo është ana primitive e kësaj çështje që ai duhet dalë. Këtë asun nuk e di. Të thash që është përgjegjësia. Të përfshihet në një debat qofse meriton ta thot publikisht. Vëmendjen e dur dhe qofse është një gangren për qeverisën ose për shoqërinë, ai do dalë toj me Andi Bejtja nuk punohet se un kam pas të probleme. Dhe ne të gjithë të vëmë përpara presionit përgjegjësin, se mund tani të hamësojmë këtu të hedhim fallë se ku është Ministrit Besnik Mustafaj dhe të vrasim unë një vit të tërë për këtë. Kjo është përgjegjësia e Mustafaj. Atëherë kalojmë në spotet publicitare, rikthehemi me dy tema, një pyetje që lidhet me dy zëvendësimet që tashmë janë çuar për dekretim tek presidenti, Lulzim Basha, ministri i transporteve që kalon ministri i Jashtëm i Shqipërisë dhe Sokol Oldashi i cili rikthehet në kabinetin qeveritar pas dorëheqjes disa muajve më parë si ministri i transporteve. Si dhe në pjesën e dytë që lidhet me vizitën e presidentit Bush në Shqipëri, arsyet e kësaj vizite, pse po vjen tani dhe ç'impakt do të ketë ajo për vendin. Spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë emision që lidhet me zhvillimet e javës fundit, të cilat kulmojnë së pagu me 2 pika. Dorëheqja e papritur e ministrit të Jashtëm Shqipërisë Zotit Besnik Mustafaj ditën e martë, diku pas mesditës, si dhe deklarimi i Shtëpisë Bardhë, deklarimi zyrtar i Shtëpisë Bardhë që presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës George Bush do vizitojë Tiranën në datën 10 qershor në kuadrin e një turi europian. Po, kemi folur në pjesën e parë për dorëheqjen e Zotit Mustafaj për gjitha hamendjet prej nga ka ardhur kjo si dhe për impaktet që do të ketë në politikën shqiptare, kalojmë tek një pjesë e dytë e cila lidhet ose është derivati kësaj dorëheqje, ajo që lidhet me zëvendësimet. I kanë mjaftuar vetëm pak orë, më pak se sa 12 orë kryeministri i Shqipërisë Zotit Sali Berisha që të zëvendësoj ministrin e Jashtëm të Shqipërisë duke sjellë një prurje të re në kabinetin qeveritar, një ish ministër ndër ministrat më suksesshëm të deklaruar të paktën deri para zgjedhjeve lokale, Sokol Oldashin, ish ministër i brendshëm, i cili do të vi në postin e ministrit të punëve publike dhe transporteve, ndërkohë që ministri aktual, zoti Lulzim Basha, do të transferohet në politikën e jashtme në moshën 32 vjeçare, një ndër ministrat e jashtëm më të rinj besoj të Shqipërisë, të paktën në këto vitet, në këto 17 vitet e fundit. Le të ndjekim një material filmik që bën fjalë për këto zëvendësime dhe rikthehemi për diskutuar mbi impaktin që këto do të kenë. Lulzim Basha do të jetë shefi i ri i diplomacisë shqiptare. Vendimi është marrë sot nga kryeministri Sali Berisha një ditë pas dorëheqjes nga ky post i Besnik Mustafajt. Basha është një nga prurjet e reja të Partisë Demokratike i ardhur nga Komiteti i Orientimit të Politikave, e angazhuar direkt në kabinetin qeveritar me rikthimin e demokratëve në pushtet. Ndërsa rikthehet në kabinetin qeverisës ish ministri i brendshëm Sokol Oldashi, i cili do të marrë postin e ministrit të punëve publike, transporteve e telekomunikacioneve. Pas humbjes së garës për Bashkinë e Tiranës, Oldashi përflitej për pozicionin e sekretarit politik në Partinë Demokratike në kuadër të ndryshimeve që do të pësonte selia blu. Zëvendësimi i shpejtë i Mustafajt u nxit me sa duket edhe nga vizita e programuar në Washington e ministrit të Jashtëm më 6 maj me ftesë të sekretares amerikane të shtetit Condoleezza Rice. Takim që i paraprin vizitës më 10 qershor në Tiranë të vetë presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës George Bush. Ky është ndryshimi i dytë që bën kryeministri Berisha në kabinetin ministror në vitin e dytë të mandatit qeverisës. E pra ishte ky njoftimi i televizionit Klan i ditës djeshme në cilin bëj fjalë për 2 ndryshimet e menjëhershme në qeveri, 2 ndryshimet detyruara nga dorëheqja e ministrit të Jashtëm. Zoti Baze, si e gjykoni ardhjen e Bashës në krye të diplomacisë shqiptare? Tani të gjitha shkaqet vend shkojnë tek dorëheqja e Zotit Mustafaj, pra nuk është një lëvizje programuar apo është një lëvizje detyruar nga dorëheqja e tij dhe mendoj që Zoti Basha është në vendin e duhur në postin ka pasur të paktën, po, për shkak se
duhet të pranojmë disa përparësi të tij. Përparësia kryesore për mendimin tim është fakti që shkollimi i tij perëndimor dhe puna e gjatë në institucione perëndimore, do institucione me cila ka pasur të bëjë me Zoti Basha ka jetuar jashtë Shqipërisë për thuajse 13 vjet? Po, ky mentaliteti të shkolluarit të jashtë, të punuarit me të huaj është një lehtësi e madhe për të qenë ministri i jashtëm i Shqipërisë. Natyrisht nuk ka ato komplekse dhe ato probleme që kemi ne që jemi shkolluar dhe kemi jetuar këtu, është më i lirshëm në komunikimin me të huajt. E përfaqëson politikën e zotit Berisha, dhe kjo është e rëndësishme për ministrin e jashtëm të Shqipërisë, sapo tham që është refleksi i politikës së brendshme. Është i ri në moshë dhe është një fat kjo për të. Dhe mendoj që i ka të gjitha shanset që jo të lërë gjurmë në ministrin e jashtëm, por ministri i jashtëm të lërë gjurmë në karrierën e tij të mëtejshme politike. Pra. A përbën një problem fakti që është shumë i ri në moshë? Kemi dy njerëz që do të mbulojnë politikën e jashtme të Shqipërisë, zotin Basha dhe zonjën Bregu, që kanë thuajse të njëjtën moshë. Asnjë kanceleri perëndimore nuk pret në një gjë të mençur prej plaku nga politika shqiptare. Pret mos bëj gafa dhe të vazhdoj të përfaqësoj realisht politikën e qeverisë shqiptare. Mendoj që zoti Basha e përfaqëson politikën e qeverisë shqiptare. Zoti Bejtja? Jo. Është e qartë që janë disa përparësi, sidomos për vendin e vogël si Shqipëria. Unë kam qenë i parimit që ministri i jashtëm i Shqipërisë, ose më saktë, unë gjithmonë kam qenë parim që duhet të jetë femër ministri i jashtëm i Shqipërisë, që ta begenisin pak nëpër korridorë dhe për kancelerit ku shkon. Bilesit femër të jetë shumë e bukur, të jetë e mirë, të di anglisht shumë mirë dhe të ketë jetuar pak kohë perëndim dhe të jetë i mësuar me sjelljen perëndimore. Me fjalë zoti Basha i ka këto, si përveç tretës, që nuk është femër, dhe mendoj që është një zgjedhje nga më të mirat e mundshme për zotin Berisha. Ministri i jashtëm, të jemi sinqertë, i Shqipërisë nuk ka një filozofi të madhe në dorë, një politikë të madhe për të bërë. Duhet të prezantohet mirë, të flasë mirë anglisht, madje shumë mirë anglisht, të jetë i aftë futet korridorëve aty ku bëhet politika ndërkombëtare, se nuk bëhet politika në podiume. Dhe mendoj që është të paktën nga aparenca është një zgjidhje e mirë. Mosha e re është një problem? Jo, mendoj që mosha e re nuk ka problem në këtë rast, pasi nuk shikohen me këto gjëra në perëndim, sidomos për vendet që përkasin ish lindjes, nuk shikohen me këto probleme. Fakt, të dy përfaqësuesit e politikës jashtme dhe ministrin e integrimit nuk kanë më lidhje me të shkuarën komuniste. Po shikosh dhe Maqedoninë, edhe vende tjera, nuk mendoj që nuk janë probleme. Kështu që të paktën nga aparenca, po të jemi sinqertë, zoti Basha është një ministër i ri, madje shumë i ri në politikë, në një farë mënyrë është katapultuar nga zoti Berisha. Kështu që ngjelet për të parë. Ka justifikuar ka përparësi këtë për shkak se e përfaqëson politikën. Po. Zoti Nazarko? Padyshim do që Basha përfaqëson përmirësim të imazhit, sepse ministri i jashtëm i Shqipërisë është dhe imazh. Dhe në këtë kuptim gjithë elementet që përmend përmirësim të imazhit. Në planin e eksperiencës perëndimore, të shkollimit, të anglishtes së shkëlqyer, të mënyrës se si komportohet me të huajt, që janë shumë të rëndësishme. Dhe Basha në këtë pikë, përfaqëson të avantazh në raport me gjithë zgjedhjet e tjera. Zoti Berisha domosdoshmërisht do duhet që t'i drejtojë ndonjë antari të kabinetit për ta bërë këtë, sepse përndryshe do duhet riprek të gjithë ekuilibrat brenda partisë vet, brenda koalicionit, kështu që në mungesë të rrulit, paktën ishte kjo hipotezë ose topallit janë edhe të tre emrat. Besoj mes të treve Basha për shkaqjet që përmendën kolegët, jemi dakord që të gjithë që përfaqëson, domethënë është imazh pozitiv për diplomacinë e Shqipërisë. Sigurisht, ministri i jashtëm ka dhe probleme në komunikimin ndërinstitucional, ose si thua ka një komponente të aktivitetit të përditshëm që lidhet me komunikimin me institucionet. Basha nuk ka konflikt me presidentin, dhe siç e dim, një nga arsyet pse Ministria e Jashtme është bllokuar, në shumë raste është për shkak të problemeve që ka patur midis kryeministrit dhe presidentit apo dhe ministrit të jashtëm. Nuk ka pasur probleme me presidentin. Ka patur deri diku. Mustafaj është përmbajtur në pjesën e parë të këtij një viti e gjysmë që të mos ta atakonte presidentin publik, por pastaj është përfshirë dhe ka kritikuar për qëndrimin e prokurorit përgjithshëm apo qëndrime të tjera. Bashat nuk njihet, natyrisht, kjo për shkak se dikasteri i tij nuk ka pasur lidhje me presidentin, por ky është avantazh, në fakti që ai ka komunikim të mirë me presidentin. Ka një problem sa i takon karrierës së zotit Basha, që lidhet në pjesërisht lidhet me faktin që ai nuk përmbushi në një farë mënyrë të gjithë ato iluzione që u investuan tek figura e tij në pjesën e parë të karrierës tij politike, kur ai jepte idenë e idealit
figuret moderuar të Partisë Demokratike që do të ndikonte në moderimin e politikës së partisë tashmë në ekzekutiv. Në trysninë e opozitës ai rrëshqiti pjesërisht, domethënë dhe nuk mund të konsiderohet nëse do bëjmë ndarjen tipike të politikës në plumb dhe në skiftera, domethënë nuk mund të quhet plumb, është i linjës së ashpër në një farë mënyrë, ose ka shkuar drejt linjës së ashpër, por kjo i detyrohet akuzave sistematike domethënë të opozitës. Ka edhe një problem tjetër në karrierën e tij që mendoj që lidhet me mungesën e eksperiencës në një dikastere që duhet menaxhonte sasi një pjesë të madhe të buxhetit, domethënë ti je dikasteri kryesor. Dhe aty ka një pjesë, ka një moment që ai do duhet ta kishte zgjidhur ndryshe, mendoj akuzat që janë bërë për korrupsion, jo nga opozita, por nga njerëz që kanë punuar, domethënë në atë dikaster, mendoj që do duhet i kishte përballuar në një mënyrë se thua më të drejtë për drejtë. Hiq këtë, mendoj që është një kandidaturë e përshtatshme. Zoti Baze, midis tyre të treve, zonjës Topalli, zotit Ruli dhe zotit Basha, a mendoni që Basha ka qenë zgjedhja më... Po në këtë këndvështrim që pamë në politikën e jashtme, më shumë si prezantues, si konferencier dhe si përfaqësues, zoti Basha është më i mirë. Zoti Shkullaku? Natyrisht për përfaqësim politik më të gjerë, zonja Topalli dhe zoti Ruli janë më të kompletuar si politikanë të Partisë Demokratike, po si vitrinë që kemi parë është më. Po. Edhe do ta filloja fakt duke bërë një koment mbi atë që tha zoti Nazarko që pati një kontradikt që është i linjës së ashpër, po ka pat marrëdhënie të mira me presidentin apo me disa institucione. Mos harrojmë që skandali më i madh që implikoi presidentin Albatros lindi pikërisht ministrin zotit Basha. Megjithatë do të thosha që për mendimin tim zoti Basha është në vendin e duhur, ministri i jashtëm. Unë që në fillim për mendimin tim që në fillim pas trekorikut kur u krijua qeveria e parë, kabineti i parë Berisha, unë zotin Basha shikoja fare mirë në postin e ministrit i jashtëm, sepse zoti Basha ka më tepër prerjen profilin e një ideologu, e një figure politike, se sa të një administratore apo menaxheri në vendin ku vuke punën publike. Zoti Basha, mos harrojmë, ishte fytyra dhe zëri i fushatës Partisë Demokratike që i dha fitore me trekorik. Përballoi gjithë debatet politike, përballoi gjithë akuzat e opozitës, mazhorancës asaj kohe, pra që fytyra kryetari i kopit e tjerë. Pra në këtë aspekt do të thosha që edhe si ministri i jashtëm mund të ishte fare mirë një imazh i mirë i Shqipërisë jashtë. Jo se qeveria Berisha ka vuajtur në këtë aspekt, por mendoj që aktualisht zoti Basha është në vendin e dur. Mendoj që ministri i jashtëm më të mirë vështirë se mund gjesh në kabinetin e zotit Berisha. Është vërtet që momenti i Albatrosit është një moment përplasje, nëse mund të thuajmë, por prapë është merit e tij që ai nuk është ekspozuar asnjëherë në akuza të drejtë për drejta apo në recitime tekste që mund të kishte përgatitur kryeministri. Ka dalë në këtë studio. Ndaj presidentit. Megjithatë ndaj presidentit ai nuk është ka akuzuar president. Nuk është afishuar. Ka akuzuar hapur, kemi qenë te kjo studio. Nuk është. Pastaj edhe një muaj është president, nuk ka lidhje. Jo, doja t'ju bëja një pyetje vetëm shkurt të katër. A duhet ta shohim politikën e jashtme më shumë si vitrinë ku ekspozojmë një konferencier apo duhet të ketë dhe ndonjë thelb, zoti Bejtja? Jo, mirë. Shqipërisë, politikën e jashtme të Shqipërisë. Problemi është që në rastin e Shqipërisë, çfarëdo personaliteti të jetë në politikën e jashtme, nuk është se i jep në një thelb të madh politikës shqiptare. Po. Prandaj unë i reduktoj kërkesat për ministrin e jashtëm. Ti je i pashëm, flasë anglisht? Jo, sinqerisht sepse nuk e di, mund të ketë ndodhur që mund të keni qenë shumë herë dhe në për konferenca, në për korridore me ministra, edhe kemi parë se si për shembull shumë ministra të jashtëm të njohur janë, si thua, po them thojse kanë begenisur në mënyrë profesionale më shumë një femër të jashtëm që ka qenë ministër sa një ministër të jashtëm të një vendi që mund të jetë një kokë shumë e madhe, po aty nuk e ka. Të njohë thelbin tënd, të njohë filozofinë tënde, e kupton? Është dhe vendet tilla të vogla si Shqipëria, madje edhe vende si Lituania, Estonia i shikojnë shumë, e shikojnë po këtë prizëm këtë punë. Mos kujtoni se ministri i jashtëm estonez është një kokë e madhe. Gjë bën bullgarët. Që ti të gjë po bën gjithë, ka ardhur vetë zoti Ngjera thoshte tregu i politikës jashtme, i kërkon vetë këta lloj tipash, si ka ardhur koha. Kjo është e para, ndërsa e dyta, do të thosha unë, kemi shembullin që jo vetëm në një kabinet qeveritar, por ministri i jashtëm i Shqipërisë ose politika e jashtme e Shqipërisë ose një vend i vogël si Shqipëria, po të vjet re, nuk ka shumë për të bërë, nuk ka shumë thelb, piketat janë ngulur. Po të vëmë re, politika e jashtme e zotit Nano nuk ndryshon nga politika e jashtme e zotit Berisha. Jo, politika e jashtme është një vije një trajtshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, marrëdhënie fqinjësisë mirë me Greqinë dhe Italinë,
4-5 prioritete, mund ndryshoj në terma më tepër ka të bëj më tepër ka të bëj politikat ekonomike në raport me tuajt, se sa Zoti Nazarko, vitrina, por ai ka avantazhin që flet jo, në përgjithësi si duhet ta shohim. Sigurisht, mendoj që është thelb në marrëdhënie ndërkombëtare të një vendi si Shqipëria të flasësh gjuhën e perëndimit. Jo thjesht në pikpamje gjuhësore, por edhe në pikpamje të variablave, të argumentave me të cilat flet perëndimi. Dhe të mendosh si mendojnë ata. Mendoj se ata, dhe Basha ka këtë avantazh, domethënë pavarësisht niveleve ku mund të ketë punuar, por nivele eksperjenca në Kosovë mendoj është avantazh. Apo jo, ai e plotson këtë kusht të rëndësishëm. Sipas asaj logjike i bie që tenderi për ministrin ose ministrin e jashtme të jetë tender për miss ose mister. Do ta banalizonim nëse do ta shikonim Bashën vetëm si një figurë. Jo, flas në përgjithësi, nuk folëm për rastin e Bashës. Domethënë mënyra që si duhet zgjedhim politikën e jashtme, një vitrinë apo kjo është e rëndësishme, po sigurisht nuk mund të marrim ministrin e jashtëm, një njeri që nuk ka kryer një arsim, që nuk kupton ç'është politika e jashtme, që nuk ka lexuar, që nuk ka kontakte, që nuk njeh diplomacinë. Për humor, meqense Bejtja përmendi ministrin Misi, si e ka pas ai Misi Monika Zguro punon në Ministrit të Jashtme, por kjo nuk do thotë që Ministria e Jashtme të vërtetë. Jo, për humor, domethënë kam qenë në një takim me Berlusconin, domethënë ai bëri disa komplimente ministres jashtme Dade, ishte momenti të paturit i ministre femër, është si? Djen prirjet e Berlusconit drejt seksit dobi. Zoti Bejtja, po e nis nga ju, një pyetje tjetër që lidhet me këtë para se të kalojnë pikën e tretë. Rikthimi Oldashit në kabinetin qeveritar. Si e shikoni? Si e lexoni? Mendoj që personalisht, pavarësisht se Oldashi e humbi betejën për Tiranën, nga mënyra se si ai investoi për Partinë Demokratike, nga mënyra se si la postin e deputetit, si la gjithë tjerat dhe hyri ngarmi me guxim, duke mos marrë parasysh dhe riskun që dikush tjetër mund ta kishte marrë, mendoj që e meritonte një rikthim në qeverisë, duke parë parasysh kontributin që dha ai për forcën politike të cilës i përkiti. Dhe nuk mund gjykohet thjesht që humbi betejën për Tiranën dhe ky njeri që humbi betejën nuk meriton me fjalë humbi karrierën në kabinetin që zoti Berisha bëri. Nuk u përfshi, megjithatë mendoj që këtë rikthim ai meritonte për gjithë dhe mënyrën se si humbi dhe mënyrën se si foli momenti që humbi dhe konferencën e shtypit dhe të gjitha. Zoti Baze? Mendoj që përveç faktit për mënyrën se si përballoi garën dhe humbjen e garës, duhet të Oldashit do të vlerësojmë në mënyrën se si e frenoi veten për të mos të përfshirë në kabinetin e ri të zotit Berisha më njëherë pas zgjedhjeve, duke konsideruar një tutel të madhe politike rikthimin e menjëhershëm në kabinet. Pra i dha vetes komunitetin për të mos qenë ministër dhe për të marrë me politikë aktive. Rikthimi i tij në qeveri është aksidental nga pikpamja administrative për shkak se ka të bëjë me dorëheqjen e zotit Mustafaj, por i la atikon e mjaftueshëm për të treguar dinjitet në mënyrën se si e përballoi garën dhe pas garën. Kështu që mendoj që është një rikthim i natyrshëm, pavarësisht se vjen pas një aksidenti administrativ. Është kontestuar nga disa prej aleatëve. Kam dëgjuar sot një deklaratë zotit Solis si ishte kundër rikthimit të Oldashit në kabinet. Zoti Solis, nga pikpamja personale do thosha, nuk ka kundërshtuar ministrin e shëndetësisë, i cili nuk është profesion i vet, s'ka arsye të kontestojë një ministër i cili e ka lënë detyrën si një nga ministrat e suksesshëm të Shqipërisë. Kështu që nëse ka diçka për të thënë, nëse flet profesionalisht, nëse flet politikisht ishte ideja se donte ministri nga forca vet. Ajo është çështje tjetër. Nëse konteston nga pikpamja personale, ai ka rastin që pasardhës i tij zoti megjithatë argumenti që ai përdori ka një lloj rëndësie, nëse mund ta themi, që është marrëdhënie ndërmjet një rivali dhe atij që është kryetari aktual i bashkisë, që është një herë kryetar. Kanë lidhje punë Ministria e Punëve Publike me Bashkinë e Tiranës. Me ligjin e ri të decentralizimit nuk kanë më pika kontakti, kanë shumë pak. Ka shumë pika kontakti sepse kontrolli territorit, domethënë këto probleme, më fal, këto probleme vetë Nuk i përgosh njeriu të drejtën për të qenë ministër, duke paragjykuar, duke marrë diramën konfliktuale dhe meqense është dirama konfliktuale, mos të vëmë njëri tjetër. Sepse ai e njofti fitoren e zotit Rama. Nuk kemi një Oldash konfliktual. Ai e njofti fitoren e zotit Rama, nuk është se nuk e njofti dhe po vitën poshtë. Nuk kemi pse paragjykojmë, nuk është njëri që krijon marrëdhëniet më të acaruar zoti Rama, e ka pasur zotin Basha, kur zoti Basha ishte në krye të kësaj ministrie, nuk është se ka pak konflikte nuk mund paragjykohet që meqense ti humbes zgjedhjet, pse nuk mund logjikohet kështu? Po s'mund logjikohet kështu se nuk ndërtohet shteti dhe institucionet në bazë
Këta të dy kanë konkuru para 3 vjetësh për këtë garë dhe ky s'mund të jetë të post, ky në këtë post. Ashtu i bie që mos bëhet kryeministër asnjë dhe president asnjë, se të gjithë janë në mëri me njëri tjetrin, konkurrojnë me njëri tjetrin. Zoti Nazarko? Jo, do të them që është i vetmi moment që shoh si problematik. Nuk është se po e shpall si moment që të imponoj aq të rëndësishëm sa të imponoj mos zgjedhjen e Uldashit. Le që kryeministri e vendosë atë. Zoti Shkullaku? Unë personalisht jam me parimin, domethënë, ose se tush përkra aktet morale në politikë, që në Shqipëri janë shumë të rralla, dhe për mendimin tim se Kolol Dashi bën pjesë ka ta politikan që vazhdimisht ka dhënë prova të moralitetit politik, të akteve qytetare dhe të guximshme që nga kandidimin shijak, që nga lënia e posteve që gëzonte shumë të forta, deputet dhe ministri i brendshëm, nga ministrat më suksesshëm në kulmin e karrierës tij. Dhe pranoi të kandidoj në emër të forcës politike që ai përfaqësonte me një rival shumë të fortë që ishte Edi Rama. Dhe mendoj që gjithmonë morali politik shpërblet dhe në këtë aspekt do të thosha që nuk kemi pse ta gjykojmë, për sa kohë që është nga figurat qendrore të Partisë Demokratike dhe nga anëtarët më suksesshëm që ka patur kabineti i parë Berisha. Atëherë kalojmë edhe një herë në spotet publicitare dhe kthehemi për pjesën e fundit të emisionit. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë bisedë që lidhet me dy nga evenimentet politike të javës kaluar, të dyja datojnë në të martën, kur në diku pas mesditës Ministri i Jashtëm i Shqipërisë Zoti Besnik Mustafaj ka dhënë Doreheqjen dhe më pas disa orë më vonë kur shtëpia e Bardhë ka njoftuar zyrtarisht që Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës George Bush do të vizitojë Shqipërinë në datën 10 qershor në kuadrin e një turi europian. Është vizita e parë e një presidentit të Shtetit Bashkuar, pra të vendit më të fuqishëm ose demokracisë më të fuqishme të botës në Shqipëri. Në të vërtetë vizitat e presidentëve të Shtetit Bashkuar të Amerikës kanë qenë të rralla edhe në vendet e tjera të Ballkanit. Greqia, një nga aleatët tradicionale të Shtetit Bashkuar, ka pasur vetëm 4 vizita të presidentëve amerikanë që nga viti 1945 e këtej, pra për një periudhë thuajse 60 vjeçare. Është një nga vizitat kulmore, padyshim, të personalitetet më të larta që kanë vizituar Shqipërinë, duke përfshirë datat luftës Kosovës vitit 1999, por që është paraprir nga disa vizitat sekretarëve të shtetit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, si ajo e James Bakerit në qershor të vitit 1991, më pas nga vizita e sekretarit shtetit Madeleine Albright në vitin 1999, nga vizita e Colin Powellit në vitin 2002 ose fillimi 2003, në qoftë se jam eksakt, si dhe nga një seri vizitash të sekretarëve amerikan të mbrojtjes që kanë datuar që nga viti 1996 kur ka ardhur William Perry në Shqipëri e në vijim. Gjithsesi, vizita e presidentit Bush, disi e papritur në anoncimin e saj, është kulmi i gjitha këtyre. Le të ndjekim se si është paraqitur materiali filmik që televizioni Klan ka transmetuar në edicionin qendror të lajmeve lidhur me këtë vizitë dhe rikthehemi për ato që mund të quhen nëse ka pikpyetje lidhur me këtë vizitë. Për herë të parë, një presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të vizitojë Shqipërinë. George W. Bush së bashku me bashortën e tij Laura do të vijnë në datën 10 qershor në Tiranë. Lajmi i pritur prej kohësh është konfirmuar sot zyrtarisht nga shtëpia e Bardhë dhe është transmetuar nga të gjitha agjencitë e lajmeve. Vizita e presidentit Bush është e para e një presidenti amerikan në detyrë që bëhet në Shqipëri. Gjatë qeverisës së parë të zotit Berisha ka vizituar Shqipërinë 2 herë ish presidenti George Bush, por pasi ai kishte përfunduar mandatin e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Vizitat më të rëndësishme deri tani të drejtuesve të lartë të Amerikës kanë qenë ato të sekretarëve të shtetit Madeleine Albright gjatë qeverisës së kryeministrit Ilir Meta dhe ajo e Colin Powell, ku kryeministri ishte Fatos Nano, si dhe sekretarit amerikan të mbrojtjes Rumsfeld vetëm pak muaj më parë. Vizita e presidentit Bush është vizita më e rëndësishme e një udhëheqësi botror që zhvillohet gjatë qeverisës së kryeministrit Berisha, jo vetëm gjatë qeverisës së këtij të fundit, por në të gjithë historinë politike të vendit tonë. Kjo është një vizitë historike dhe vlerësim i madh politik për vendin tonë. Bush do të takohet me kryeministrin Berisha dhe presidentin Mojsiu. Ai do të qëndrojë në Shqipëri gjatë gjithë ditës së datës 10 qershor. Në të vërtet, George Bush është presidentin detyrë i Shtetit Bashkuar të Amerikës që viziton Shqipërinë. Në 2 ish president tjerë kanë vizituar atë. Në vitin 1993 ka qenë Jimmy Carter, i cili ka vizituar Tiranën, madje ka qëndruar edhe 2 net në Shqipëri. Në vitin 94 ka qenë presidenti George Bush Senior, i cili ka vizituar Shqipërinë, një vizitë që është përsëritur edhe në vitin 1996 i shoqëruar nga atko nga Colin Powell, një ish shef i shtabit të përgjithshëm të Shtetit Bashkuar të Amerikës, i cili ishte në pension, pra i general në pension në atko nuk kishte marrë ende detyrën e sekretarit të shtetit, por kjo është vizita parë një presidenti në detyrë, pra presidenti zyrtar të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Zoti Nazarko, ju keni pasur dhe një koment në këtë drejtim. Përse vjen Bush sipas vështrimit tuaj në Tiranë? Tani
për arsye mund vetëm të supozosh, brenda kuadrit supozimeve jemi. Nëse nisem nga fakti që një president amerikan kur viziton Evropën do duhet të prek më shumë se sa një vend, atëherë duhet mendojmë që arsye e parë pse i vjen në Evropë është sigurisht mbledhja e G8-s. Po të shikojmë nga vendet e tjera që ai viziton krahas Shqipërisë, janë kryesisht vendet bllokut lindor, Polonia, Çekia, Shqipëria, atëherë nxjerr, domethënë dhe një arsye tjetër shtesë, domethënë që është e karakterit strategjik. Polonia zgjidhet për të vizituar sepse atje mendohet ngrihet një sistem antiraket që ka krijuar shqetësime. Shqipëria është një nga 3 vendet e Adriatik 3-shit, kartës Adriatik 3 që janë kandidata për antarësim NATO dhe Bush apo një president amerikan ka vizituar Maqedoninë, ka vizituar Kroacinë, kështu që Shqipëria ngelej Por nuk e ka bërë për shembull vitin 1999. Kur Shqipëria meritonte realisht një falënderim. Unë për shkak të një eksperiencë personale mendoj që kam, si thua, mund të jap një argument të besueshëm rreth shkakut pse Clinton aso kohë nuk e vizitoi Shqipërinë. Ishte një argument që paktën qarkulloi në mënyrë zyrtare. Brenda NATO-s konflikti me Serbinë shikoi në një farë mënyrë si favorizimi i Shqipërisë. Domethënë dhe për këtë arsye Clinton duke vlerësuar gjithsesi kontributin e Shqipërisë në mbajtjen e refugjatëve, është një kontribut gjigant, jo thjesht pse ata ishin shqiptar, por sepse Shqipëria praktikisht bllokoi krijimin e një krize humanitare në tërë Evropën. Nëse ata do të kishin shkuar në Itali apo në gjithë Evropën, në vendet perëndimore, do kishin krijuar një problem të madh humanitar. Ky ishte kontributi më i madh i Shqipërisë. Clinton donte që ta vlerësonte këtë, por për të shmangur gjithë këtë keqkuptim që ishte brenda gjirit aleatëve, që mbaheshin me zor të bashkuar në bombardime, mbani mend pozicionin e Italisë, u zgjodh të vizitojë një vend slav që ishte Maqedonia dhe jo Shqipëria. Sigurisht mund të ketë patur edhe probleme shtesë sigurie, domethënë, por sepse takimi është bërë mbas bombardimit, mbas mbylljes. Por unë besoj domethënë që kjo është arsyeja e vetme pse u zgjodh Maqedonia. Pra për të shmangur mesazhin preferencial që do të cilte vizita. Ndërkohë që në rastin e Bushit kemi si thua injorim të këtij momenti, sepse duam s'duam, zgjedhja e Shqipërisë është një mesazh preferencial për kombin shqiptar. Në momentin kur diskutohet kriza e Kosovës, vizita në Shqipëri, domethënë, një nga arsyet është Kosova? Jo, nuk them që është, por që sigurisht do të interpretohet si një lloj ansimi i Bushit apo i Shtetet Bashkuara për Shqipërinë dhe për shqiptarët në përgjithësi. Duke diskutuar me kolegë tjerë, shihet si argument fakti që mendohet se edhe presidenti rus Putin do të vizitojë Shqipërinë, por dhe kjo nuk është se i ulur rëndësim vizitës Bushit, përkundrazi. Kjo tregon që Shqipëria në fundit ka një rëndësi strategjike. Që Putin do të vizitojë Shqipërinë. Gjithsesi, domethënë, unë mendoj që arsyeja kryesore mund të përkufizohet si arsye strategjike. Nuk them që lidhet domosdoshmërisht me rrugë gazi, me gazsjellca, nuk pritet domethënë prerje shiritash, mund të kemi ndoshta fillim të punime në rrugën Durrës-Kukës, meqense është kompania amerikano-turke, por mendoj që arsyeja e ardhes është strategjike. Mund të ketë patur lobbying, po themi nga ish guvernatori Rich, apo që ka qenë një herë është dhe sekretar për sigurinë e brendshme, por kjo edhe një herë i shton, kjo është një vizitë që i shton kreditin Shqipërisë në planin ndërkombëtar, pa diskutim. Andi Bejtja. Është i qartë që vizitat e presidentëve të vendeve të mëdha bën o kur ka probleme o shojnë falënderimi. Po. Dhe më thënë të rast është fare i qartë që Bushi nuk po vjen se Shqipëri ka probleme, se rajon ka probleme, se Shqipëria ka probleme specifike. Siç mund ndodhi me shumë vende të tjera aziatike ose edhe vende ballkanike. E para nuk duhet të jemi shumë euforik pavarësisht nga fuqia e Amerikës dhe kjo është një vizitë e vonuar një presidenti amerikan në Shqipëri, e tha dhe juve minimumi kur një president amerikan do të kishte ardhur këtu ishte viti 99, kur Shqipëria fal jo një politike thjesht zyrtare, por fal një disponimi shqiptar për shqiptarët njerëzve, u shmang gjithë ajo krizë e cila nuk di se ku do derdhë dhe nuk di ku do përfundonte. Kështu që unë nuk jam euforik për këtë vizitë. Është fare e qartë që Bushi ka ardhur në rajon dhe nuk ka ardhur vetëm në Shqipëri, është fare e qartë që Bushi ka ardhur kryesisht për situatën që po ndodh në Kosovë, dhe mos harroni që Qershori është një lloj muaji decisiv,
sikur se ka ardhur dhe se Shqipëria është nga vendet që pritet ta ndërsohet në NATO. Me fjalë, është një vizitë e vonuar dhe nuk kemi se të jemi kaq, sinqerisht nuk kemi se të jemi kaq euforik. Zot Shkullaku. Unë nuk do ta cilësoja vizitë vonuar, për shkakun e thjeshtë sepse një president amerikan që shkeli në një vend, cili do qoftë ai, do të jetë i bindur për radh parë për motivet e sigurisë, për problemet që mund të ketë ai vend, për manipulimin apo keq përdorimin që mund të bëhet vizitës tij në moment caktuar politikës brendshme. Kjo është në politikën amerikane, kur një vend ka probleme të brendshme politike dhe vizita mund të interpretohet si favorizimi i njërës palë apo palës tjetër, takime ose vizita të tilla shmangen. Do të ndaloja dhe unë do ta cilësoja më tepër një vizitë strategjike. Është një politikë 10 vjeçare, do të thosha unë, e Shqipërisë, e Tiranës dhe Washingtonit mjaft e afërt. Shqipëria është rreshtuar pas një ekuivok në koalicionin antiterror, ka qenë një nga vendet që ka dhënë përkrajen pa rezerva, pavarësisht se është modeste, por në planin politik në kohën që ka qenë kriza e madhe, mos harrojmë SBA, BE, Francë, Gjermani, qëndrimi i Shqipërisë apo disa vendeve tjera të lindjes u servir si përkraje ndaj politikave amerikane. Shqiptar bëri editorial, përjashtosh shkrimin e zotit Nano në Boston Globe që e bëri disi qesharake këtë përkraje. Do të thosha që në këtë aspekt Shqipëria vërtet ka merituar një vlerësim në nivel të lartë për politikën e saj të jashtme. Por mos harrojmë që vizita e presidentit Bush bëhet në një kohë kur diskutohet statusi në të gjitha sondazhet e Eurobarometrit, Shqipëria del vendi i parë me mbështetjen pro-amerikane në Europë. E ka pat gjithmonë, gjatë gjithë që mbas 91-shit. Falë që po të pres vetëm për një gjë. Me fjalë qeveri pro-amerikane mund të gjesh shumë në rajon. Po opinion publik pro-amerikan nuk gjen shumë. Vetëm Shqipëri, po ka qenë në 91-shin. Do të thosha pra që një nga arsyet e vizitës do të veçoja edhe diskutimin e statusit të Kosovës, duke pat parasysh veton ruse dhe një lloj balancash të forcave diplomatike në arenën ndërkombëtare midis Washingtonit dhe Moskës. Por ndryshe nga sa tha mentori, nuk e lidh këtë vizitë me qenë se zoti Bush vjen në Gjermani për G8 dhe viziton disa vende të ish-lindjes, futet dhe Shqipëria tek ato. Për arsye sepse dhe në mandatin e parë zoti Bush sapo zgjedhur president, mos harrojmë që vizitën e parë ka bërë në Poloni dhe ka mbajtur fjalimin historik në Varshavë. Polonia dhe Çekia është zgjedhur gjithmonë nga politika jashtme amerikane si vende strategjike dhe të preferuara. Kështu që unë mendoj që Shqipëria këtë radhë futet në vendet e preferuara dhe është një zgjedhje që ata e bëjnë në mënyrë të hapur. Ka një moment tjetër që me siguri do të përdoret paktën nga politika jashtme amerikane për propagandë, për konsum të brendshëm. Fakti që gjithsesi nga Amerika, nga perëndimi, Shqipëria shihet sigurisht si një vend që pro-perëndimor, por ama një vend me shumicë muslimane. Domethënë, edhe ky është një moment që do të përdoret nga propaganda. Ka shumë elemente. Si thua, Shqipëria do shërbej për politikën e brendshme amerikane. Sigurisht do ketë një moment, do të thotë që do me gjithë. Ka shumë element, po unë thosha që përpara se ty Shqipëria do përdoret për politikën e brendshme amerikane duke u servir si një vend me mazhorancë muslimane që kjo është pas elementet. Mendoj që në Amerikë ngatrojnë me shtetin Albani të New Yorkut. Elementet janë shumë që mund të nxjerrë kjo vizitë, por do të thosha që përpara se të gjejmë shkaqet që e kanë sjell dhe fantazia këtu mund të marrë krah George Bushin në Tiranë me 10 qershor, unë do të thoja që çfarë impakti ka kjo për Shqipërinë. Do t'ju pyes më pas për impaktin. Kjo është më e rëndësishme. Do t'ju pyes më pas për impaktin se dua, po. Unë mendoj që vizita e presidentit Bush për aspektit historik është vizita e presidentit parë dhe shumë e pritur në Shqipëri, duhet ta shikojmë në një lloj nderi, honori që i bën Shqipërisë si vend dhe kombit shqiptar, jo në aspektin euforik. Duhet të ndërgjegjeshëm për imazhin që ne kemi në botë, në perëndim si një vend i vogël, problematik diku në Ballkan dhe në një vend ku shkon presidenti amerikan. Dhe ku shkon me dëshirën e tij, dhe duhet të theksojmë faktin që nuk është një vizitë e cila është krijuar nga lobingu i qeverisë shqiptare. Nuk ka pas asnjë lobing nga qeveria shqiptare. Jo se nuk ka dashur të vijë presidenti Bush, po nuk ka përfshi ish sekretarin Tom Rich. Po, nuk ka pasur lobing. Domethënë është një vendim i presidentit Bush për të ardhur në Shqipëri. Është ai që ka zgjedhur Shqipërinë dhe kjo i bën shumë nder Shqipërisë për shkak se e fut atë në agjendën e vendeve në hartën e vendeve të preferuara të politikës fuqishme amerikane, e rrezaton atë si një vend jo problematik, si një vend ku mund të shkojë presidenti amerikan, një vend i sigurt, një vend me politikë serioz, stabil, pra një vend serioz i bën shumë nder Shqipërisë. Dhe momenti i dytë që i bën shumë nder është po problemi i Kosovës dhe është se është guximi i tepruar nga politika amerikane që vjen në një moment kyç të zgjidhjes së Kosovës, vjen në Shqipëri, vjen në një pjesë të kombit
shqiptar dhe demonstron mbështetjen e qartë amerikane për çështjen e Kosovës. Nëse kjo nxit pastaj rivalitete, flasim me gjuhën e luftës tot, ajo është akoma më pozitive për Shqipërinë për shkak se i rrit rëndësinë si një vend i cili në politikën e vet po luan rol pozitiv në rajon. Unë do ta shikoj aspektin, përveç aspektit historik, tash është shumë e rëndësishme për Shqipërinë, është një shans i rrallë që në kohën kur imazhi i saj në botë nuk rregullohet as me mira artikuj, as me mira reklama, të vjen presidenti amerikan dhe është fat ta rregullon sezonin turistik. Përpara se të ju pyes për pyetjen e fundit që është impakti që mund të ketë kjo vizitë, le të djegim disa opinione të marra sot se cili është perceptimi që kanë qytetarët e thjeshtë për arsyeën e vizitës. Është në kuadrin e mbështetjeve historike që ka dhënë Amerika Shqipërisë. Kjo fillon që me konferencën e paqes në Paris, fillon që në 91-shin me ardhjen e sekretarit të shtetit, zotit Baker. Besoj se kjo është mbështetja më e plotë, sidomos në prag të fitimit të statusit të pavarësisë së Kosovës. Është një mbështetje për gjithë shqiptarët edhe për rajonin. Edhe për Kosovën, sigurisht, ai kot nuk vjen, sepse pavarësinë e merr Kosova dhe ai vjen na përshëndes. Besoj se duke ju afru kaq shumë rajonit, ka diçka edhe për Kosovën brenda. George Bushit se nuk e di, s'ka. Kur të vi do të jap në gjë. Mendoja ai do të diskutoj me politikanë shqiptar, që janë shërgjinj, që nuk gjejnë kur konsensu, që na presidenti edhe kryeministri. Besoj se do të ndikoj pozitivisht në një unitet më të madh midis qeveritarëve dhe që vendi ynë të ketë një unitet më të madh dhe të hyjë në BE ashtu siç kanë hyrë kaq e kaq shtete që kanë qenë më keq se ne, por me butësi dhe urtësi kanë zbatuar reformat, ndërsa ne sherret kanë bërë që të jemi në bish situatë. Për mua primare është hapi i parë që ka bërë Amerika drejt Kosovës, sepse flasim realitetin që kaq vite që kemi qenë ne, s'kemi pasur mundësi që. Kurse ardha e George Bushit ka bërë që ndarë një herë për gjithmonë të Kosovës nga Serbia. Këto ishin një sër opinionesh duket se fokusohen shumë në problemin e Kosovës dhe e lidhin me atë me rajonin. Zoti Shkullaku, ju nisët pak më parë, si do jetë impakti i kësaj vizite? Është jashtëzakonisht pozitiv. Duhet ndajmë një gjë, do ketë impakt, ju pyes kadrave pse të keni. Është impakt që vjen kryesisht për imazhin e Shqipërisë jashtë apo mund ndikojë edhe në politikën e brendshme të Shqipërisë? Unë do të thosha që janë pandashme duke pas parasysh varësinë historike që ka politika e brendshme Shqipëri nga deklarata apo nga vlerësimet e ndërkombëtarëve. Nuk ka, pavarësisht se nuk do të politizohet kjo vizitë, jam i sigurt, por në tekst sigurisht që zoti Berisha e tha vetë në mbledhjen e qeverisë që kjo vizitë është inkurajim dhe vlerësim për reformat që ka bërë qeveria. Megjithatë, unë do të thosha që për sa i takon pjesës parë, pra çfarë impakti mund të ketë, radhë parë do të thosha që e ardhur në këtë kohë, Shqipërisë i bën mjaft punë e imazhit të Shqipërisë jashtë, në radhë parë do të thosha që e klasifikon Shqipërinë në vende 100% sigurta, përderisa vizitohet dhe shkelet nga i president i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në radhë dytë tregon që është një nga vendet që tashmë ka arritur stabilitetin politik dhe një nga vendet pa probleme në rajon që deri dje ka qenë. Certifikohemi me një fjalë. Marrim certifikatën për atë një vend me stabilitet dhe një vend me siguri. Mos harrojmë që me datë 10 do jemi gjithë dëshmitar. Shqipëria do të jetë lajmi i parë në gjithë kanalet televizive të botës dhe në gjithë agjensitë. Do jetë Bushi lajmi i parë, por do të jetë edhe Shqipëria, të jesh sigur që do të jetë George Bush në Tiranë është lajmi i parë kudo që shkon një president amerikan, kur del jashtë Amerikës. Pra, në këtë aspekt do të thosha që kjo gjë është, se thuaç atë që tha zoti Baze, një reklam pa pagesë shumë e madhe që i bëhet Shqipërisë në prag të sezonit turistik. Mos harrojmë që vendet fqin po shpikin lloj-lloj metodash për nëse Malizimi datë 8 korrik ka organizuar një koncert të madh të Rolling Stonesave për të tërheqë vëmendjen ndërkombëtare. Ardha e George Bushit në Shqipëri është një reklam po prap aq e madhe në arenën ndërkombëtare për Shqipërinë. Këto janë, si thua, efektet e menjëhershme të kësaj vizite, por nuk diskutohet ajo që tham, përmendëm pak më parë, efekti më i rëndësishëm dhe më domethënës është ai që ka të bëjë direkt me statusin e Kosovës. Ndërsa për sa i takon faktit që kjo do të ketë impakt në politikën e brendshme, do të thotë që është
e pashmangshme. Një president amerikan që vjen në një moment tillë, duam po nuk duam, është njëkohësisht dhe vlerësim për reforma dhe për mënyrën se si ka punuar qeveria shqiptare. Nëse do të kishim një qeveri që nuk do të kishte krijuar kushtet e favorshme në arenën ndërkombëtare apo brenda vendit pa përkryuar një lloj stabiliteti, do të thonë që kjo vizitë mund ngelej prapë në pikpyetje. A jeni dakord Nazarko me këtë? Do të shtoj një argument që amerikanët janë perfeksionistë dhe përgjithsisht do të përpiqeshin, mendoj që do të përpiqeshin që klima politike në vend, sigurisht nuk do ta bëni këtë nëpërmjet Bushit drejt për drejt, të ishte një klimë sa më e qetë, sa më e qëndrueshme, do të thonë, dhe për këtë arsye mendoj që diplomacia amerikane, ambasadori amerikane do të përpiqet që problemet që është duke kaluar Shqipëria në këtë moment, përplasjet, opozit, përplasjet brenda koalicionit të jenë në nivelin më të ulët. Po të kemi parasysh dhe momentin në cilin do të zhvillohet vizita pak ditë para votimit për presidentin, mendoj që duhet të ketë një angazhim amerikan për të krijuar ose për ta shtuar stabilitetin, pra është një bonus stabiliteti për qeverinë. Nga ana tjetër, duke analizuar impaktin në qeverisje, duhet të themi që gjithsesi është një bonus edhe për kryeministrin, do këtë nuk mund ta mohojmë në mënyrë drejt për drejt, agjenda e tij diplomatike duhet ta përsërisë, e cila nuk ishte më e mira e mundshme. Këto një vit e gjysmë papritmas shtohet takimi me presidentin amerikan Bush, do që është kulmi i takimeve të një president, të kryeministit të një vendi të vogël me presidentin amerikan. Ndërkohë, në planin strategjik duhet shtojmë që përmirësohet pozita strategjike e Shqipërisë në rajon. Do të thënë nuk është e vërtetë që ai vjen në rajon, ai vjen në Evropë dhe në vendet e rajonit, Greqi, Serbi e tjera, ai zgjodhi Shqipërinë. Pra, është një lloj preference strategjike dhe kjo në Shqipëria është fuqizohet, do të paktën në afat të shkurtër. Ka një moment cilën duhet ta kemi parasysh që me gjithë të lloj bonusi që krijon kjo vizitë në agjendën diplomatike, në veprimtarinë diplomatike të qeverisë së sotme, prapse për shkak të abuzimit deri tanishëm nga qeveritë e mëparshme me fotografitë, me takimet, me homolog, me Bushin vetë në rrethana të tjera, sigurisht më të parëndësishme në pikpamje protokollare, kjo është një vizitë e Bushit këtu dhe jo atje, apo jo, nuk duhet politizuar, do të thënë ekziston rreziku i politizimit. Sa mbaj mendon nuk kemi vizitat, ka pasur vizita në zyrën ovale të drejtuesve të shtetit shqiptar? Në zyrën ovale, jo. Sa liberisht? Ka qenë 95-ën, ka qenë vizita. Jo, Clinton. Po dhe me Bushin. Jo, ndesha shtoj vetëm diçka. Ka pasur pasaj një takim, më duket në Maqedoni të Mejdanit me Bushin. Punat e mëngjesit lutjeve takime, por jo takimet, kështu flasim takimet. Kjo është padyshim vizita më e rëndësishme ndërkombëtare. Kjo nuk si zoti Bejtja? Takime kam pas dhe unë, po them vizitë. Kjo nuk më që është vizita më e rëndësishme, po ndesha ta zgjeroj pak që tha zoti Nazarko, dhe më shtoja diçka që është bonus për zotin Berisha, po të kemi parasysh faktin që se si konceptohet politika e jashtme në Shqipëri, kur kemi parasysh përpjekjet titanike të zotit Nano deri në një letër që i çoi Berlusconit e tjerë për të siguruar një takim me Bushin para zgjedhjeve të Rekorikut, për ta pritur zotit Bush Washington, apo rrugtimin e zotit Rama në New York në një mbrëmje do një fotografi që e shpërndau në internet brenda natës për të zënë faqet e para të gazetave. Kemi parasysh zoti Berisha nuk bëri përçapje në këtë drejtim, pra për të siguruar me çdo çmim një vizitë në Washington, ardha e zotit Bush këtu është një bonus në këtë drejtim, por nuk do të harrojmë gjë. Pavarësisht të rolit, peshës dhe bonuseve që një vizitë e tillë mund të japi një qeveri e caktuar, ne jemi dëshmitar që ka patë qeveri që kanë patë përkraje shumë të madhe, shumë të hapur nga Shtetet e Bashkuara apo nga lehat tjerë perëndimor, mbaj mend para të Rekorikut, mbështetjen e zotit Bruce Jackson që erdhi në Tiranë, mbështetje që ka pasur zoti Majko. Dhe këtu kanë vendosur gjithmonë votat e shqiptarëve. Kështu që për zotin Berisha, do thoshëm që është më e rëndësishme të përmirësoj mënyrën se si po qeverisë, se sa të përdori një vizitë të presidentit amerikan. Nuk diskutohet që bonuset në këtë rast shpërndahen automatikisht në të gjitha drejtimet. Unë mendoj që zoti Bush vërtet zbret në Tiranë datën e Qershor, po ka zbritur në të njëjtën kohë në Prishtinë. Dhe mendoj që si ka zbritur në të njëjtën? Është simbolikisht ai ka zbritur në Prishtinë dhe ka ardhur për gjithë shqiptarët, dhe për shqiptarët e Kosovës dhe për shqiptarët e Shqipërisë, dhe mesazhi do ketë bëjë mendoj më shumë me Kosovën dhe stabilitetin se sa me Shqipërinë vetvete.
Edhe të jemi të sinqert, nëse nuk do ishte Kosova në këto rrethana, në këto kushte, mendoj që zoti Bush nuk do zbriste në Tiranë ose në rajon për çfarë lloj motivi. Kështu që bonuset shkojnë automatikisht, po nuk mund të heqim pjesën strategjike dhe pjesën e Kosovës në këtë rast. A është thelbi në këtë rast Kosova? Unë personalisht mendoj që pavarësisht edhe në deklaratë zyrtare nga gjitha thelbi është Kosova dhe situata në rajon përgjithësi. Po, Baze? Unë mendoj se ndikimi në politikën e brendshme do të jetë pozitiv, jo në aspektin se bonusi shanse që ka qeveria e zotit Berisha që i ka ndodhur kjo vizitë historike, por për shumë të fakti se politika shqiptare do të jetë detyruar të moderohet. Po, këtë pyetje do t'ju bëja për vizita e presidentit amerikan, do të bëhet me përgjegjshme dhe vizita ati vjen në një moment, siç e tha dhe Nazarko, përpara zgjedhjes së presidentit të Shqipërisë, një krizë e paralajmëruar, pra kemi një sër tensionesh të paralajmëruara, të cilat kjo shpresojmë t'i moderojë dhe t'i uli. Natyrisht jam i prirur të besoj se nëse qeveria shqiptare përpiqet ta përdor më shumë se si takon ta përdor vizitën, mund t'i krijojë efekt të kundërt. Në start ajo ka fituar nga fakti që presidenti Bush viziton Shqipërinë kur ajo është në pushtet, por nëse tepërohet me këtë gjë pastaj mund të krijojë probleme të tjera. Mendoj që thelbi i vizitës së tij, rëndësia që ka për politikën shqiptare është antarësimi i Shqipërisë në NATO. Është i pari president që ka paralajmëruar me deklaratë zyrtare shanset e Shqipërisë në samitin e Rigës, që Shqipëria vitin 2008 të marrë ftesë për të hyrë në NATO. Fakti që ai zgjedh në një nga 3 vendet e Adriatikut, të katës Adriatikut Shqipërinë, si thosh, i jep shumë vëmendje, e fokuson shumë problemin tek antarësimi i Shqipërisë në NATO, është një proces i cili mund ta ndihmojë shumë Shqipërinë në të gjitha aspektet e integrimeve europiane dhe të përmirësimit të imazhit të saj në botë. Në këtë kontekst, antarësimi në NATO, ndihma konkrete që mendoj që jep është antarësimi në NATO, ka një ndikim të padiskutueshëm rreth çështjes Kosovës, për shkak se një vend i cili hyn në paradhomën e NATO-s është një garanci më e madhe për stabilitetin në rajon, për një lloj bllokimi, valvole bllokuese për shpërndarjen e konfliktit në Kosovë, nëse nuk arrin që procesi të perceptojë në mënyrë normale. Pra është një vendim shumë i paramenduar, nuk mund ta konsiderojmë kurrë një turizëm politik të zotit Bushit, është një vendim, mendoj, i administratës qeverisë amerikane për t'i dhënë shanse për ta përdorur Shqipërinë në një farë mënyre si një valvol të stabilitetit. Kam vetëm një pyetje që dua nga një përgjigje fare të shkurtër gjithsecilit, zoti Bejtja, a rrezikon që politika shqiptare t'i uli tensionet deri në datën 10 qershor, të ketë një lloj stabiliteti dhe pastaj krizat e paralajmëruara të shpërthejnë më të forta pas kësaj? Mirë, do të ishte kështu, po nuk mendoj që zoti Bush është, pavarësisht se është amerikan dhe po vjen për vizitë, nuk mendoj që është një kujdestare që mund ta uli kollaj politikën shqiptare në qetësi. Mu mendoj që nuk ka pse edhe ne vjen Bush dhe ne do të bëhemi tur 2 muaj dhe pastaj shpërthejmë prap. Unë mendoj që politika shqiptare vazhdoi punën e saj, pavarësisht se vjen Bushi apo nuk vjen Bushi, dhe mos tregojë se inferioritetin asgjë, është mirë që të ketë politikë Shqipëri, qoftë për plasje të vogla. Problemi është mos ketë konflikte të mëdha dhe tensione të panevojshme. Po nuk kemi se po vjen Bushi dhe gjithë politikanët tani flasin parlament fare për shembull. Njëta pyetje? Ka një lloj kompleksi të politikës shqiptare në raste të tilla, domethënë një lloj që meqense do vi Bushi apo meqense do nënshkruhet një marrëveshje e madhe, duhet të sillemi mirë. Të kemi një konsensus. Unë nuk besoj që do të ketë një ndryshim të madh politikën shqiptare meqense do vi George Bushi me datë 10 Shqipëri. Zoti Baze? Shpresoj tek një punë më intensive e diplomacisë amerikane në Tiranë, e cila në një farë mënyrë kjo administratë e diplomacisë amerikane në Tiranë i ka dhënë Shqipërisë një lloj bonusi më të madh për shkak se ka sjelltur presidentin e Amerikës. Mendoj që do të punojë në një mënyrë nëntokësore të drejtë për drejtë për ta moderuar politikën dhe për të shmangur krizën e paralajmëruar, se nuk është fjala se do të bën të urtë, por problemi është se është paralajmëruar kriza e presidentit dhe nuk është në një palë shtrembur. Edhe Berisha dhe Rama gati janë ose me kandidatët e tyre ose të shkojnë në zgjedhje, pra ka një lloj kërleshje paraprake dhe është një krizë e paralajmëruar. Mendoj që vizita në këtë aspekt Bushi absolutisht nuk ka objektiv, jam i sigurt për këtë punë, bile nuk mund mos ati fare që këtu të zgjidhet presidentin qershor, por problemi është që politika shqiptare, diplomacia amerikane nga krau tjetër mund ta përdorin këtë rast për këtë.
Zoti Nazarko? Unë e thash pak përpara që do të ketë përpjekje të diplomacisë, niveleve të përshtatshme që merren me Shqipërinë për ta bërë një vend sa më serioz, sa më mikpritës edhe politikisht. Mikpritës do jetë vetë tillë. Por ajo që do dohet të mizoja kur përdora fjalën bonus, i referova përkohshmërisë së efektit. Domethënë bonusi për qeverinë apo është një efekt pozitiv përkohshëm. Ajo që ndërkohë do duhet bëj qeveria duke shfrytzuar faktin që vizita e Bushit gjithsesi tregon atë që ne tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi fituar përfundimisht një shtet protektor, një shtet aleat strategjik, domethënë, dhe ka shumë shembuj në histori. Problemi është si ta konvertojmë këtë vizitë apo jo në ftesë për investime amerikane, në projekte të gatshme që mund të japin vërtet një lloj avantazhi Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ama do të thellonin imazhin e Shqipërisë si një vend serioz. Domethënë, t'i ofroheshin projekte të gatshme, t'i ofroheshin baza, t'i ofroheshin, nuk e di, ta shndrojmë, ta shfrytëzojmë këtë vizitë. Kjo do të jetë shqetësimi, mendoj unë, i diplomacisë dhe i qeverisë sonë. Ju folet pak më parë që mund të ketë një vizitë mundshme të Putinit? Është një hipotezë që qarkullon për një vizitë të Putinit në rajon ku nuk do të shmanget Shqipëria dhe në një farë mënyrë kjo thekson rëndësinë strategjike të Shqipërisë ose të shqiptarëve, pse i takon çështjes Kosovës, por pse jo edhe të rrugëve të gazit apo të naftës, për cilës Shqipëria me sa duket me tokën e vet duket si rrugë më e shkurtër ose ofron rrugën më të shkurtër të këtyre si thua gazetë. Sot shtypi ka vënë shumë vëmendje te masat e ekstreme të sigurisë që do merren në një rast një vizite të tillë. Kjo është e imagjinueshme, domethënë presidenti amerikan lëviz me një staf të madh, domethënë sigurie. Siguria është standard për të gjithë vendet. Aq më tepër që në Amerikë lëviz ka të njëjtin staf. Po, të paktën 2000 agent duhet të jenë të pranishëm gjatë ditës për të marrë masat e sigurisë për të garantuar jetën e presidentit amerikan, të ketë të paktën një bllokim total të trafikut ajror dhe të qarkullimit në qytet. Keni një gjë të fundit zoti Bejtja për shtuar? Do të them që Amerika kohët e fundit ka dëshmuar që është shumë sensitive ndaj të ashtu quajturës NATO e re europiane. Ku përfshihen vendet? Ku përfshihen Polonia, Çekia, Rumania, me radhë. Prandaj do të vizita në Sofje. Po, dhe është sensitive sepse për qenë sinqert, ka më shumë probleme me Europën e vjetër në NATO, po themi me Francën, Gjermaninë e tjerë, me shtete mëdha, dhe po krijon një klimë të mirë për këto shtete e reja që po hyjnë në NATO, dhe është sensitive ndaj kësaj që quhet NATO e re europiane, ku fatmirësisht do bëj pjesë edhe Shqipëria. Atëherë nuk e di nëse dikush ka diçka për të shtuar, jemi në limitin e 1 ore e 45 minuta në këtë bisedë e cila ka marrë shkas nga 2 evenimente politike të kësaj jave, konkretisht të ditës martë, kur në mbasditën, në menjëherë mbas mesditës, Ministri i Jashtëm i Shqipërisë Zoti Besnik Mustafaj ka dhënë Dorëheqjen dhe më pas kur shtëpia e Bardhë ka deklaruar ose ka njoftuar zyrtarisht vizitën e presidentit George Bush në Tiranë në datën 10 qershor. Një ditë më pas, kryeministri Berisha ka zëvendësuar Besnik Mustafajin me ministrin e transporteve zotin Lulzim Basha dhe ka çuar në vend zotin Basha, ka rithirur në kabinetin qeveritar zotin Sokololdashi, ish ministri i brendshëm i larguar pas një dorëheqje për të qenë kandidat i kësaj partie për i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës. Do rishihemi sërish të njëjtën e ardhshme në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim.